Mirëmëngjes, puna gjen edhe kjo e ente bashk me mu Erzën edhe emisionin Herët edhe shpresojmë që edhe këtë dit kemi me një sëmbar bashk me juve. Mirëmëngjesi Blerete dhe mirëmëngjesi krejt juve që qyshta Blereta, këta ente e kemi një zbashku e një kosisht përshkojmë edhe ka fundi javës, ditë shumë të mira me materiale shumë të mira, mysafiri interesant e informata rreth temave të ndryshme, tema që kalme na përcjellë edhe gjatë ditës së sotme, si që dim të enteve është rubrika Doki e pa dyshem që nuk kishme mungu një tem e caktuar cilën kemi me trajtu bashkë me profesionistët tonë mjekësor. E sot në studio kemi Zekije Shalën, për momentin se kemi, veç do ta kemi më vojë, ginekologën e cila akoma na tregu për verën dhe për shtatzanin ose për ma tepër kujdesi i grave shtatzëna gjatë verës. E sot në studio me mësafir kemi fillu me muzik, e kemi tëftuar një këngëtar, po që nuk po e zbulojmë tash, i cili ka me performu edhe live këtu në studio, edhe besoj kemi me njës kështë bukur në tingujt e muzikës, kemi me vazhdu me muzik, me sori që i kam përgatit gazetarët tanë, kemi me pasori e taman tash ka koha e verës, ka koha e dasmeve që i përshtaten kësaj sezone, kemi me pas edhe profilet të ndryshme, lidhje direkte, edhe diasporën, gjithashtu. Nuk i mungon asgjë asnjëherë emisionit Herët prej atyneve që ka jemi mësu bashkë me shikust me i po. Bleret, tash para se me kalu ndoshta te rrjedha ose te storja e parë, që edhe sot është storja e vlerës, kishim tregu disa prej aktualiteteve që dje ndoshta kam përcjell ditën e djeshme. Kemi pas një publikim të Ferës, një kong të re që tashmë është rikthy ndoshta në labelin ku veç se atëherë pat fillu karriera ti për shkak të disa mosmarrveshjeve, pas largimit të Mozik dhe Getenio është largu edhe Fero, mirë po tash është rikthy prap pas një kohë ku ai tentoj me hap një label të vetin atje në Londër ose në Gjermani, tash në dy vende ku e bëni një jetë bashkë me të dashurën e ti Arvenita Ismailin, tash është rikthy në Kosovë dhe prap te ndoshta shtëpia e parë. Kjo këngë faktikisht është e dyta prej rikthimit të Ferës në On Records. Kjo këngë titullohet GTA dhe kum pa që me një farëforme ka bu këtë gjabuj kjo publikimi kësaj këngë. Nuk e di tash apo bën buj kjo rikthimi në label apo këngë të Ferës, po gjithsesi kjo këngë po dëgjohet paka shumë këngë stilit Ferës që shemi mësu me po dhe Ferën zakonisht, kështu që i urojnë suksese në projektet e ardhshme. Po, suksese ndoshta Blerit që bëhen në këngët e para, prej që është rikthy në labelin On Records, i mbohet edhe pas kohës ndoshta ku Fero ka ndoshta një disa mosmarrveshje me muzikun edhe Getenion shkaku i unikatili diçka, kum po disa postet që i ka bo Fero të ju kundërvy dy artistëve në fjallë muzikë edhe Getenio, mirë po tash përgjigje prej të dyve, nuk prej dy artistave nuk kemi pas, ndoshta edhe nuk merren me detajet tila, ose thjesht nuk dojnë me dhonë ndoshta vëmendje ti pra të kusë dohet. Po, ka kështu aftësi ndoshta edhe me komentu se cilin gjest ose kongë ose gjithë shka që e bojnë ndoshta disa prej artisave të tjerë, po që qështë e tha dhe ti nuk është që kemi pas reagime prej paljes tjetër. Blerit, kur po jemi të kongët, tashmë një prej festivaleve që edhim është rikëthimi është maj fuqeshëm se kur është Sunny Hill Festival që kome umbajt në gusht, kemi dhonë informata deri tash, mirë po tash është publiku edhe headliner i dytë, është Diplo, një prej DJ-ave matë famshëm, matë fort, edhe që për momentin ka mas shumë të ndoshta buj. Blerit, po mdoke që krit ata persona që në një farëforme ose jo kanë qenë pjesë e mediave rozë me Dua Lipa njën të bu pjesë e headliners në Sunny Hill. Kështu që nuk është qudi nëse e shohim edhe Jack Harlow këto. Ka mundësi, Sunny Hill. Mirë po Blerit, e dim që një headliner sigurisht, ose po shpresojnë të paktën, që ka me qenë edhe Dua Lipa, se albumin e sajtë fundit nuk e ka performu asë njëherë në Trojet Shqiptare, prej që është publiku shkaku i pandemisë të gjitha. Ka performu veç në vitin e parë të Sunny Hill, kështu që e për headliner të rritë të shohim se
kush ka me qenë, po Diplo ka bo, po mendoj kështu, shumë buj kjo ardhja e Diplos në Kosovë për Sunny Hill, edhe kum pa që e kanë mirëprit shumica e believers që tashmë veç se i kanë ble biletat, edhe po e presim të tretin, të shohim se kush ka me qenë pjesë tjetër e Sunny Hill. Lere, diçka tjetër që kemi që ka ndodhë kështu aktualitet? Nuk kemi pas, ku me ditë, diçka që ka ndodhë dje brenda orëve pas emisionit, po që që kemi cekë sot publikuan dy këngë, Tajna me Marinin edhe Semi Jaupaj me Randaitin, kështu që po i presim edhe me pas që kanë kanë sjell edhe a kanë me qing ato këngë të cilat kemi na shoqëruar gjatë kësaj sezonet të verës. Lire, deri sa të vazhdojmë na me portal, edhe të kemi portalin, kisha të regu edhe diçka prej gjyqit të famshëm të Johnny Depp me Amber Heard, që po kemi dëshmitare, dëshmitare të shumët, që po të regojnë rreth në lidhjes së çiftit, edhe ndoshta mos marrveshjeve që i kanë pas, ndoshta edhe rreth incidenteve ku ka pas dëshmitar, e si gjithmonë, familja Amber Heard, motra e saj, ka qenë kuptohet, dëshmitare pro motrës saj, me një mënyrë shumë modeste. Deret unë nuk, ndoshta nuk kemi të vëmendshëm shumë nga kjo ana e gjyqit, ose e seancave të tilla gjyqësore, mirë po një diçka që është komentu mjaftë shumë, është edhe ngjyra e veshjeve që Amber i vesh. Për momentin kemi po ngjyrë të zezë, ngjyrë të bardhë, edhe ngjyrë të kaltër, që në një farë forme qysh janë komentu, janë ngjyra që e shprehin pafajsin, dhunën, edhe ndoshta brishtësin e saj. Kështu që bese nuk kam bete edhe shumë dështa deri të përfundimi. Edhe një incident tjetër që në një farë forme për Johnny Depp ka qenë një moment i lezit që mirë po në asti moment i sikleshëm, ka qenë prania një gruaje që në mesin e seancës thot se kjo është djali ytë dhe ti e babaj ti, është një që në një farë forme është një loj shakaje që është bo, shko ku i krejt intrigave që janë të ndodhë tash gjatë këtyre seancave që pëmbohen në vazhdim. Erz mu, nave që patëm portalin, kështu që kishë vazhdu me ledzu kreatitujt e portalit edhe me pase që kemi pas të redje. Duraku e palogjikshme të ndëshkohen profesionistët shëndetësor nga paqartësit procedurale të ministrisë. Vazhdojmë, Gjilza Kukaj zgjidhet kryetare e Aliancës së Gruas. Nesër protestohet në kërkim të parave të trustit, një tem që na ka shoqëru kogja shumë erz këto ditë. Që në fakt lirit ky lajm është bodje, e i bie që sot këtë të ejnëte, ka me u protestu edhe të shojmë se sa po ja dalim protestus. Kur ti vizitëm fabrikën e çokolatave në Zvicër, mërgata jonë s'jel çokolata sa herë që vjenë në Kosovë. E kemi paskove të fundit, të mërkure në Albin Kurti, ka vizituar fabrikën zvicërane të prodhimi të çokolatës Lederak, nëse jëmë të ledzu në regull. Zyra e kryeministrit ka njoftuar se gjatë kësaj vizite, kur ti ka thënë se mërgata vjenë në Kosovë, kur vjenë në Kosovë, i s'jel çokolata familjes. Duke shprejhur krasim për vizitën, kryeministri Kurti ka thënë se zakon kur mërgata ju në madhe vjenë në Kosovë, i s'jel familjes qokolata zvicrane. Me qokolatën zvicrane, mirë pritet se cili në Kosovë, por edhe ku do tjetër, ka thënë kryeministri. Respekt, besoj që konsiderot. Kërshkojmë pak edhe ka sporti edhe me pasit që ka kemi në sport. Roma fitan Conference League historike. Dhe me thonë, erëzë... Djenë në stadionin Air Albania. Po, e kemi... Ekipin e Jose Mourinho's, që ka triumfu në finalen e luajtur në Air Albania për ball skuadrës holandeze. Italianët fituan minimalisht me rezultate 1-0 dhe golin e vetëm në këndeshje shënoi mes fushori Nicolo Zaniolo në minutën e 32. Nicolo Zaniolo, sa mirë ke thonë. Real Madridi ofër në shkrimit me... Nuk pe ledzoj këta mërë se... Shuamenin. Se di që nuk pojme ledzu mirë, por gjithëse finalja Kupës e Kosovës mes dritës e lapit, biletat mund t'i gjeni këtu. Sot ka me mbajt, për këto ne di që ka me mbajt sot finalja, përshkak që drita është ekip i Gjilanit, edhe e di që ka me mbajt sot kjo finalja dhe po presim... Kështu pak, pak për e të parë, po anëj, dhe ka po presim që drita me fitu. A i ke ble biletat?
Jo, unë zakonisht nuk i përcjellin ndeshjet, po e di që krejt tapën me të me dhe ata që janë fazat të dritës që janë krejt, janë siguru që me e përcjell këtë ndeshje. Të shpresu që kemi një rezultat pozitiv për dritën, pasi kemi një gjilangjike këtu. Vazhdojmë me storjen e Vlerës. Plaku nga Vërmica, la Zvicrën për të kthyer në Adve. Kemi pas kogja shumë rastit të tila shumë shpesh erëzë dhe do shta këtu e dëshmojnë vetën edhe këta që jënë pak ma në moshë që e kam për një men zemër Kosovën ose ndo shta veç generata treja veç ju ka fiksuar ideja që me shku jashtë me provu edhe me u këthi prap po ndo shta për krejt juve që dëni me kuptu ko këto hy me dhone dhe erëza se tirat kanë qenë arsyet pse Plaku në fjale ka lënë Zvicrën edhe është këthy, e ndjekim tani. Jeta në përgjithësi në vetvete është përplot me sfida e momente të këqija, që jo gjithmonë jemi të gatshëm t'i përballojmë në mënyrën më të mirë. 63 vite jetë, por me shumë vështirësi, ishin ato për Nureddin Thonaj. Mirë, po, për si Nureddin njohin vetëm me letër, atje ku jam i shkruar. Kurse shkurtimisht në thrasin Nur. Deri vonë nuk e kam ditë se çka kam emrin. Po i kishëm emnin arabisht. Nur edhe din. Thyshëm se kam një gura, kamionar, një kudër, ku më di që farë emni. Kërë mora vesh, e pa ta vejt, një arab, thash, ma përkëthen këta, shka, po, thash, qështu. Ja, ditë që më ka dhe jaj, u bona i mesën e dita emnin të. Non Mars, mu i treta. Mars e mu i treta. Ka pa edhe vjeshtë shkollë, marsi, mujë tretë, i që ditë shumë e të vërtej. E nuk më lirë në mujë në që ditë shumë. Në të kaluaren, gjdo familje kishte mësë paku 10 antarë, e që kushtet të lenin për të dëshiruar, që do mësë për familje që jetoni në përfshatra, jetesa bëhej edhe më e vështirë. E, na, jemi... Ne banim në këtu në katu, në katu në dijet se qëfarë për rëfame në konë. Ma para në konë rëfame të pak ma në rishin. Graduar të shëndru zonë. Kështu në që erdhë që të shëke kohë që jemi. E të është më duhet më pajtu me gjitha kohëna. Aje kohë atë ershme, a konë e mirë për atë herë. Për atë kohë. Tash, për këtë ku, është e mirë kje ku, pëse përnujem këtë ku. E tash, ati ku ja bani smetin, mirë, bëhat mirë. Se unë pëkshirë edhe në televizja e japin, qka ki smet? Ja, që shja ke bëni smetin, a ki smeti? Ki smet nuk ka kur pa bëni smet. Aja, e në lumë nuk ka pleçnu e asë një nahi tjetër, Pos lumjant e kanë të bon pleçnin vetë. Ka pak i ven burra të fort, burra me nurma burnure. Këtu a bon lufta lumës, që tu. Afërsia me kufirin në mes Kosovës e Shqipëris bëri që shumë këngë të këndohen e të thurën nga banorët e Vërmicës për gjatë viteve. E kanë qitë kongën, këtë që i kanë dishtë me në shkel gjithë murën, dhe në kanë shkel bukur shumë, ku nuk e këmi lonë lumë më bashmarë. Ja, ja, se një dimullët mi kanë me të pakrena që të. E shkru një historia, i përësishë. Nuk kam fjallë për mi, unë kam për i plesve, se unë se kam më rrinë, se unë jam i moshës dhvonë. E kishim pa qitë një kongë sërbë. Sërbisht e kishim pa kënu e koje prëshlo Albaniu peshko, ne kaznashta e muko teshko. Që do të thotë në gjuhën Shqipe, kush e ka kalu e Shqipnin komë, ne ta dije qka është, mund i ronë. Jo mund i ronë, por një pakice vogël kanë arrit me ikë.
sa për me kaldu në Serbi që nuk hitë, shqip një në kam. Se kocka t'i le kokën ati. Shumë lana dhejon për kushte më të mira, e për buk të gojës, e disa edhe për të mos u kthyer më. Po pak më shorti me dal pak edhe më prëndim, një 3-14 vjetë. Me marë një pare se na nuk imi kanë dëshëru në të shtetet atje, dhe si imi dëshëru në për shtetet e uja. Mirë po nevoja, pa punësia këtu, më ne ka unë që me ikë me dalë për i venit. E, atash, mas ju bon Kosova shtetë, po më venë bodë danë, që po ikin të rritë. Mirë po, a kanë fajë. Kam me pajsuve, pajen se më në kërkush, paja janë jetim. Të i mësë veja përmbush kushtet ati triju, ajë dhe mënohet dhe të cilët dhe të pështilët me gjithë një rrugë zgjidhje. Nuk ka rruga ja në krije, rrugë pa krije, mirë po, menja, ja mërë që është ose te guva pak ma para, menon me barkë, jo me kukë. E me pa barkë në gjitë, nuk i kaj, e ka barkë në unë. Tritë po dyën që të është me pa një kërtë mirë, me atë krisin për para, ose me ato tjerat, me të kartë ata me të bardha, që pithin benveje, që ka pasin. A pa një kjetër se? Mirë, por nuk bëhët jetë në kërë. Nuk jetë në kërë, nuk ka jetë në kërë. Por Baci Nureddin, pas 14 viteve që jetoi në Zvicër, me dashurinë të madhe e me shumë mallëngjim për vend lindjen e tij, u kthye në Kosovë për të mos ikur kurrë më. U ktheva se a venia nuk më kthej në vend tim. Mos më lip përgjigje ti pse erdhën shpitone. Për kuj? Ku marr shpitemë? Ktu a vend lindja e me vendi jem. Edhe në bachat tonë, kush li përgjigje? A me hinë të hujë po, Allah. A me hinë të hujë të pëse hinë. U jam konë të hujë në atje. Atje na jemi konë të dashurur në paren, e jonë në kulturën atine. Se kultura evropiane nuk ka ma. Kultura e lire ka qenë. Kultura evropiane, kulturë pare. U kthye në Vërmicë për të vazhduar jetën e për të krijuar familje, edhe pse kushte të mira nuk e prisnin. Ka pas bërë për ma të mira që shqiptarët s'ka. Ja. Se e patat vetë njonin, e patat vetë a i shte konë klerik, musliman, që me tonë ose kuzha maj parin në venet arabe, a dje shqiptar i shkudrës. Dhe kështë e marrë një arabe. Në e rastin mu të ku diku me një kafene, kur po fletë Shqipë. A, me shukët e vetë, full të arabishtë, dhe u afrova pak. Eshtë të Shqipë ka, dhe u janë për nga shkute. Po, a ke bon e gabim ti, a jo, po, fa, gabim i para, fa, që jam martu me arabe. E nuk jam martu me shqiptari. Mirë, imi zote, qështë me thonë në kolektivitet. Mirë, si imit me prindit e të i në njënë në tjetë, shperën të shirën të ashtë, jesë ishëm i bukur a pale dhe se qëfarë. Mirë, po, e thënë një fjallë të udave rukënejet kupa e Gjon Kapakën. E, se së va kupë e Gjon Kapakën e vetë. Dashuria mes njerëzve nuk është me e sinqertë si që ishte dikur. Kjo është brenga ti. Unë po t'ka dhe pse ka hub dashuria të njerëzit. A dim pse, kush hub dashuri? A di që kanë respekti? Respekti njeri unë e manxol, ja buka. Buka hanë më nxes, për hapë du të mamër drejka. Po për hanë drejka du të me garonë mramje. Për në ishe maratën. Kurse respektit ma në zonë gjithë jetën, në ratë e banë një respekt të regu. Po kurse me qka është respektit?
Në duhet të zbërthejmë këta që shtonë të respekti. Në rrasë e fëmijë jam që jam majri, një shembul, thjesht. Nuk ja përmend prindit emnin mëngjes. A flete non, si non, se nona, pra të mina non, edhe baba, baba. Po, i thot, a flete e, o, i, aja është i parës. I parësit. Dhe me thonë, a largu nga rësit, se qashtu, thot, edhe një mahalë që atje i katun, a flete, o, flete, a të nga marë. Dhe, maja drejt. Por para se gjithash, ta duam vetë vetën, është mesazhi i Bacës Nur për të gjithë të rinjt. Rritë kam mesajin më të mirë. Në të adunë vetë vete, të ekspari, ta një tjetërin. Këto nuk janë të dashë vetë vetën. Nga se shkon rrugën e cila a pakrije, nuk jetë të dashë vetë vetën. Rrugë pakrije më së shumë. Nuk ka konë e përmend në përpara në Kosovë, hashashi, droga, heroina, marojina, bagët dreshi i magumi. Takonë njofte, ka ardha e rënet, nga përëndimurët, nga ato pasanik që ki ishin me bli, pse e kanë rritë kulminacionin, se lesnija për para të ishin, unë një shkodrës për pjetë kur më së më rëmshë në maje, se kur më rinë maje, ta një shki ku shkanë banalë, besh bënë të purë. Rastësisht në rrug të takova Një goditje në zëmër e mora Një goditje në plagën e vjetë Pse u bëm fati dikuj tjetër Kish mormalli shumë e t'pa Zonin me tani Një mjere kam pyt vetën Ku je moj dashni Jo, nuk mundem Rrugën ta vazhdoj Ti largohum Tu do të qëndroj Jo Nuk mundem, trupi po më vdes Ti e to se për mu s'ka shpres Kish marmalli shumë e t'pa Zonin me tani Një mihere kam pyt vetën Ku je moj dashni Jo, nuk mundem, rrugën ta vazhdoj, ti largohum, tu do të qëndroj. Jo, nuk mundem, trupi po më vdes, ti e to se për mu s'ka shpres. Ti je to se për mu s'ka shpres. Ok,
ish normal. Të mos na dalim vetë arzonin, shkaku i teaserit bukur që e patëm. Kështu ke pak për mëngjes konga e vëqme, po gjithsesi Taulanti e ka sjell në mënyrën më të mirë. Kështu që Taulant, na po të prisim këto edhe mundesh me marrë kitarën me vete në rast se... Jo, veç, mendova që është. Mirë mëngjes, Taulant. Si e? Me mëngjes, Taulant. Kemi mundu besoj shumë, po që për neve kanë shumë qaste të bukura. Blerit, edhe kong e mirë që po besoj nuk ka një prej neve që nuk e din këtë kong, mirë po ti shkon e këndu me keq, ish arsuetu kjo fjalla jote, mirë po mënyrën që gjithë këndoj Taulanti, po besoj që s'ka vend për ankesa. Jo, absolutisht, për i me ke shumë e bukur, i po ashtu kitë kameraman, atë sitë, aden si me mëngjes, se ku me ditë ka i kam posë. Men, Taulant, mirë mëngjes, edhe faleminderit shumë, që ke ardhë dhe fillove kështu ta mëna, fillove edhe neve dhe shikuzve ditën e muzikë. Faleminderit edhe juve për ftesën, të më kënaqësi që jam këtu. Kure e përmendi Blerita këtë kongën për dashni dhe ndoshta për vujtme, qysh ka nisë në fakt dashnia jote për kongën për gjithësi? Kure më koni vogël, Bobit një shok i vetja ka dhonë një farë libre, ka posë plët kongë. Dhe ka posë kongë popullore, ka posë kongë qytetore, ka posë të lëfare. E dhe në qatërë, sa ka njështë në dikujnë një më konë, klosë të porë, klosë të dytë, që disha shkrim dhe dzim. Edhe i ledzojsh ato edhe i kongë këmë sëjsh, atani bashkë me Bobin edhe melodinë më sëjshme edhe atani pjatejsh dhe më thonë non-stop e muzikë. Ta është e sa koti vërse jenë tregun tonë edhe sa e ke pas, sa ka qene fështirë ndoshtë edhe sfidu se kjo pjesa për me u qasë në një trek ku muj me thonë që për momentin është kështu super ngarkuartë edhe pësë jetë është keni sa vite. Po, a më... Na si artista të ri, për shumë, tashon e këmë bërë pak të vjetë për halohet e miri. Po si ri të menon që tash, për shumë, si t'ja njës me bërë një cover ose një kong dikujna, tash menon që hajtë ty të për kravë dhe të pretë, atë në kravë opër të t'hajtë dhe... Aden, a muhe nuk është ashtë, për shumë, të jetë dhe në veç forca tua, me punu. Dhe më thonë, nuk është diçka që jim kohë një pregadit, atë në për me hi. Të dhënë ka qenë e fështirë kjo pjesë, ndoshta me kalu prej coverave, se dim që ke realizu covera shumë të mirë për shumë kongë, edhe remiksa që jënë bu ndoshta shumë kongëve që kanë qenë hite, e më ndi ke fillu edhe me kongët e tua. Të dhënë ka qenë e fështirë kjo kalimi, edhe për kraja s'ka qenë shumë e madhe ndoshta që ishe meritojnë artistat e ri. Po, për që shtash për orëzit, adin këti coverat pretë e i famshme me ti shpërndohë. Na është ta dikush e shpërndohën, dikush tjetër ju, po përshamull kongët e tu atë famshme dhe më dhonë në kipun me ta, se është do nga jotja. Adin, veç dhe se kishë është një me ta dhe ata kanë, që më dhonë të kanë si pa asy qarë të otri është njës, dhe në të bojnë a i shërme me të ndivu paka më. Po gjithësëse, soj e përket kësaj pjesës, ju tash me e një emër i njërë për krejt neve, edhe besoj që e keni gjithë një vend është shumë të mirë në tregun tonë. Po du me të pytë na të patëm këtu me një baladë që tha dhe ishtë dhe një prej kongëve që është problem mos me e ditë dikush. Po në cilin zhanër e gjenë vetën pak ma shumë? Unë anoj shumë ka pop full, këtë më thonë popullore qytetore të reja. Kjo stilë më përshtatët shumë, une këtë stilë e këmë kultivu dhe më nësi i vogit si fëmi. Ta është këto kongë të festnikve, TNT-se, të lifare, une këto në stopi këmë kënu, ta është jëmë rrinë qatë frimë, po ta është edhe si në Kosovë ma, dhe muzika popullore ka dominu gjithë. Edhe na, po edhe me qatë stilë këmë vazhdu, ta është dhe më do me kultivu si të rej. Kras muzikës populore, më do këtë na është vendi i kriqë zhanreve, si popull nuk ka zhanre që nuk e pëlqime dhe nuk e ngojmë. Edhe ti ndështa e ke gjithë vetën të krejt nga pak, sa është e vështirë kjo balancimin ndështaj populore, si baladave, arën bitë, gjitha këtyre me një vend? Po, në fakt nuk është bash e shtirë, se kur të gjenë vetën, atë e përshamull, ose një kombinim e gjithë shkohit, edhe në ti mëndesh me bëtë diçkat mirë, ta është përshamull bëtë një stili jote, që mëndesh me thonë, si të bësh një kongë që ashtu, ata thujnë, pas ka bëtë Taulanti, ose stili Taulanti, të se edhe. Po që është edhe veçanta, besoj e kretë këtyre covers që i bojnë shkaku, ose e kretë këngve që nuk duhet pa tjetër me qenë konga komplet e një që ka përfërmu këngëtari original.
Kemi pas 2 vite pandemie, pak këtu nejat e natës e krejt këtu, kemi pas masa tashmë, jo ne krejt masat jemi liru, qysh po kaloni, a ju kish marrë malin, do shta dhe me këndu, kjo pjesa që ka gjithë? Në fakt, para pandemijës kum pas shumë neja, dy godeta. Adë neja kua mars, shkurt mars, pril, maj, bashkët u kum pas shumë neja dy godeta dhe erdhe rosti pandemis në mars, april. Mars, me 13 mars ka qenë mbyllja totale. Po, edhe diqy shumë mra krejes, edhe nëse edhe kum pas shumë dota të rezervume. Edhe tash vetë që njerëzit aki me orë. Dhe që është këtë më shëllë, dhe s'ka më gjyshë në orë. Po hajde se të pagujnë nësë dush, nuk ka punët e pagesa, po normalë që cili ka doshtë mëru familjen e vetë. Është e rezikë që u punë atë momente. Nësë që u doshtë më kuptu. Po hajde se na, është një e pëmë ledhëm. Së pojnë falë. E po besoj që është ndoshta ma mira jo koha kur kemi pas në kujdes të shtum në momentet e para, dhe më ndej edhe gjatë pandemis, edhe pse i kemi pas 2 vite pandemi që edhe tashmë nuk është që ka përfundu akoma, kemi raste, mirë po kemi pas momente që kemi pas ndoshta një orar të kufizume dhe jënë leju edhe performancat edhe naja deri me një fal pike, po ndoshta nuk u kona i lezeti i njajt si kur performancat ma herët, se kemi pas shumë distancën me respektu, ndoshta numrit i të pranum shumë i kufizum, edhe nuk u konë dështaj ndjesia që e keni marrë njëjtë si kur ma herët. Normal nuk u konë njëjtë se tavolinat jënë konë shumë ma larkë, e para pandemisë jënë konë shumë bashkë. Adhe në tash, ata adhë në për tavolina kësa eshe, në tash të kur eshe publikën të uknoqë, të uknoqë, që se është si vlerësim për këngëtorën. E tash pandemija e prishë, për tash apë e të këthyshë që normaliteti. Po gjithësëse, mendoj që pandemija e kalon pak, i kalon diso shenjat veta, se vetë pak po qonë do shta prej nejave pak ma herët, edhe po rrim vetë në disonës, po gjithësëse besoj që kretë njerëzë ju ka mungu kjo. Tashmë edhe ti tha që ju ka mungu, kur del me një nejë, kur fto është dikon, me cilë të kongë, cilë dhe muzikë të me thonë, cilë i zhanër është taj që me thonë me një farforme i godet, krejt, ata që e të praneshëm, se jemi me zdy tash, ose jemi të kjo pjesa e kongëve që veç se i njësëm na, ose jemi ka populloria, cilë është taj që pëlqejt pak ma shumë. Prej djanëve, mendoj që kjo pjesa baladave është pak ma... Zagënisht të baladat në unë, fillem edhe në fund, fillem e njësë përshame në baladë 2 ose 3 ose... Shpejta pak ma ritmike, ta në dikun ka mesi full. Edhe në fond prap me balatam ju tregu që është koha me kry. Barë se tash të ngozu popin, në fund fundi është bashk kur i prej krejta dhe me i që të balatat. Ajë momenti kulminant që ndoshta kur e ndëgjoj një performant silo se jam pjesë e najest ta sojnate, nuk kanë me mungu në netët e tjera më ndej. Ta ullant, Lerita, veç se të pyti për kongët e shumë ta që i ke bua dhe zhanret edhe paka shumë se ku e gjejmë vetën manë shumë mirë, po prej kejt kongëve që i ke performu, ndoshta dhe si cover, po dhe kongët e tua originale, cila është ndoshta ajo që me një moment, është e fështire dim që për artista me zi, se cila kongë e ka një periud vetën ose e ka ndoshta një emocion ndryshe, mirë po cila është një që e kishe vequ që në një formë ose tjetërën e ka një vend veçant. E kam një remix që më pëlqen shumë, është konga së më gujtëve titullë, që t'ashtë të dipëse. Që është remix, dhe më dhonë, dhe i lëbë një Taulan Slaniku remix, edhe është Qaj, është konga Ermal Fezullohet, që nuk e dipëse së më gujtëve që t'ashtë titullë. Tu mundu t'ashtë ta me gjithë një titullë në mes të krejta tyre kongve që i ka Ermal Fezullohet për një dashëri, ose... Qaj, për një dashëri. E fakt. Jo, a mund me ljesë është njëna prej kongve e cila pëlqejët shumë prej Ermal Fezullohet edhe është këndu prej... Dërita kjo që anë ka i ke për kong baljad... Jo, në nuk anë kona... Për gjigje në kore... Unë i di krejt, është është një mëngjes kështë... Kjo për një dashëri, në fakt nuk ka në dhe këmbu në heç, ta... Unë e kështu e këmbu këver, a më është konga tjetër e remix. Nuk e di pse bashkë tash më fshi. A më piko vera, dhe më thonë, për remixa më pëlqen qaja. Kërse kongë të mija, të pëlqen e kena kongën e fejesës, bashkë me feju më në temë, aja është kongë. Dhe më thonë, alos ka dollë, po nuk është se këna këtu unë për intervista. Dhe pas kështë të përzemër, pak, pas me... është ta më në kongë për fejesë, dhe më thonë, jënë feju më 22, 22, 22, 22.
Edhe për atë dohë, na kena bu një kongë, dhe më thonë e kena kompozu vetë, e kena shkru vetë, e kena bu një sa... A e kitë fështirë me këndu tash një refrenin e asoj? Jo. Ok, a e këndon se me 22-in dytin, të këti viti e kemi pasë edhe hapjen e televizionit tonë. Apo, e mojnë, që që i pas kemi dy data në një dohë. Mundesh me marë kitarën edhe këto, edhe me e performu të amon prej këto. Me ty do thurim do shtigje tjetës na ty do të ndajmë çdo pjesë të vetës me ty se je një dashuri që frymojmë bashk na dy. Që i refreni i kongës fejesis ta nërma që ko strofat edhe a më dhe më kjo refreni e besoj që edhe e fejuara njësi për njupe po besoj ma e veçantë është për të fejuarën tënde po nërma bile bile në ajerën ashtë të flejtë asha më dhe më qënë ajerën të fejuarën e taulantë taulantë tashmë jemi ka sezona e verës edhe kupto që kjo pjesa e dasmave dhe krejt besoj që edhe jeni rezervu edhe jeni bogati, po qka kanë planet, qka kanë planet e të armës të Aulantit? A kemi marrë me një projekt të ri tash, qka kemi në sjellë? Në fakt, na tashën e këmë studion të emë, edhe në punoj vetë në përstudit e mija dhe më kongë, të unë i bëj krejt vetë. Edhe planet e projekti ko pëllëtë, a më shumina në të dilemën ku cëllët me qitë, a cëllën bashkëpunim me bëhë. A të dhe me kryu, me publiku ose diqka. Nes një apri njënë të fillem se dhejra është në gjokë. Po dhe, më shumë ti, tash na nuk i bujna për veti, nuk i bujna kongë të qia. Mune, asë për dikën tjetër nuk i bujna kongë të qia, a më përshamu së si dhe mësë për veti është, a më fështirë është me vendosë. Ne, a ke vendosë diqka, ta zhverës në ato diqka pak ma... Ma ritmike, ma ritmike, ma popullore kështo, edhe dasme të ku qkojnë. Me i marë nuset e kretë këto, vëse që ka me na shëshru. Kërësisht, do më dojmë ka me konë kongë ritmike, baladat Ilja e Djalojna Dimrit, që të rakohet me vujtë. Edhe këto përvejrës i kena do më dojmë kongë ta mënë. Për dasma nuk jemë, po ka me konë do më dojmë kongë verore. Po, jo gjithësëse do të me qenë për dasma, po... Po dhe tash dasma të kanë ndryshunë një farë forme pak, nuk e që gjithmonë kërkohen veç këto kongë që... Jënë ikonike, me thonë, prej maherë, ta është ka ndryshu edhe stili dasmave, nuk e që krejtë organizojnë dasma në restoranet në dhaja, ka dikush organizojnë i dasmë të vogël edhe ma shumë kërkën kësi kongë që... Kongë të reja, zovënështë. Ndështë ta të rinjëve ju përshatën ma te, përse familjarve tonë ose prenderve. E, besoj që këto minuta për njeve kënë shumë të kanë shme taulantë, e sidomos në tingujt e zëritën dhe kitarës, kështu që na po të falenderojmë shumë ty që jesë zhuherët edhe kjo ardhë këto me këndu për neve edhe për shikuesit e emisionit tjeret e po të urojmë shumë sukses e tash në projektet e radhës. Edhe si të mas në sezonën e verës 2022 me sa më shumë data. Falenderit, falenderit edhe juve për ftesën, ishte e knasi. Unë zakonisht nuk jam asje tipi që kom qef me flejt ama që unë aherët. Nuk e që me flejt shumë shumë vojnë. E nuk e ke pas problem të është asë më ardhë sot këtu. Falenderit shumë taulantë. Lirit, tash e ejnëte. Ejnëte kemi rubriken e diasporës. E sot kemi me u lidhë drejt për drejt nga Gjermania, kështu që na përvithemi përshëndetje. E kemi Antigonën. Antigona, mirë mëngjes. Mirë mëngjesi. Antigona nuk e pas këmë vetëm, e pas mi bashk me vajzën e saj nësë nuk gabaj. Êshtë vajza juaj? Po, është vajzajnë e Ambrë. Po i themi mirë mëngjesi edhe Ambrës, nëse nuk e gabova emrin. Po, po, Ambrë. Antigona, qyshe njëse ditë nësët, asgjohë zakonisht pak herët, se edhim që këto nanat e reja, si do mos tashmë, e ka një alarm kështo gjithmonë jovë në telefon, po e ka një alarm ofër vetës që vësa e kje dhe temë.
Po, ashtu është, të më thonë mëngjesin gjithmonë, twice e çdo ditë, e këtu për orët e hershme. Qysh po kaloni këto, te na kemi kështu motin tamam të mirë, a është moti i njëjtë në Gjermani, ka fillu kjo pjesa e verës tash edhe atje? Po, do më thonë javën e kalune, temperaturat kanë qenë më të larta, kjo javë është pak më freskët, por mirë është. Antigona, më na tregu paka shumë rreth juve me çka merrës, qysh kaloni ditë e juaja? Atëherë, unë jam nan, dhe më thonë kam të mi, e kam Amrën edhe një djallë, më të vogël 6 muaj. Dita jem fillon kështu me fmi, Amrën e dërgoj në qerdhe, dhe më thonë në kindergard, shkoj e marë. Gjatë ditës kështu me fmi, bure jam punan, unë për momentin jo. Për momentin e kini profesion ndoshta pak ma të rëndësishëm edhe ma të fështirë, edhe me që e cike që djallin po, e paske 6 muaj. Po, pak njëtër, të me thonë, me pas fëmi, ka vështirësi, por mbi të gjitha është ajo pjesa që i poshtë të gjitha këtu, është ajo dashnia e tyne që është e pak poshtë. Antigona, në cilin vend në Gjermani jeni kështu saksisht edhe sa vite jeton atje? Po, unë tash e 2 vite jetoj në Gjermani, dhe me thonë në qytetin e Heidelbergut. Është një qytet mjaft i madh, dhe me thonë ka hapsirë si me metër katëror, dhe me thonë është hapsirë e madhe, po edhe me kokë banorje. Edhe, a ke pas probleme u ambientu atje në Gjermani, ndoshta prej Kosovës, deri sa e ke pësu gjuhën e këto? Normal po, pak shtirësh, se une jam lindë dhe jam rritë në Kosovë, do me thonë më mungojnë familjarët, vendi jem, shoqnia, krejtë këto e bëjnë vete. Po tash me ko, kom fillu me adaptu, fëmit i kam, ofër vetës, kjo është krejtë ajo qka ndrua. Antigona, nëse rastësisht dikush prej stafit të vendos, ose unë e Erza vendosi me ardhë në Gjermani në qytetin ku jetën te, me qka na kishe njoftu, ku na kishe që me vizitu, cilat janë ato të bukurat që i ka qyteti juaj? Dhe me thonë, qyteti jonë ka hapsira mjaft të bukura për të vizituar, po një që e kisha cek është Bismarck Platz tirët, edhe e ka një liqej të madhë, dhe me thonë, ka hapsir mjaft për të shetitur, një kënd për lojnat fëmive, ka aktivitete për të rriturit, sportive, gjitha janë. Dhe me thonë, është rand mjaft i bukur. Tashmë dihet që krejt ju që jetoni në diaspor, në këto datat e veçanta që është 17 shkurti, 28 nëntori, zakonisht e dim që mblidheni diko nëse festoni. A ka shqiptarë shumë në vendin ku jetoni jo? Po, ka shumë, dhe me thonë unë me ku, thash gjithë dite më shumë jam duke unë juftuar me shqiptarë që jetojnë këto. Dhe me thonë ka shumë, tash të para një 2-3 jave, spedi saksisht, ka qenë një fest mutatak, dhe me thonë, su kur na që e festojnë atët marësi në Kosovë, tu ka qenë dita e gruas ose e nënës, kemi qenë në një koncert, dhe me thonë, në një qytet pak më larkë se Heidelbergu, një gjysore, aty e kom po që po ti për në ekstrem e shqiptar shumë këtu në qytetit e tona ofër. E kjo besoj e shumë e bukur, me që ndoshta jeni pak largë dhe ju mungën ajo pjesa me qenë të rëthu me shqiptar, edhe tashmë e keni ndoshta dhe atje shoqërinë e juj. Tashmë jemi gati afër verës, edhe zakonisht e dim që krejt ju që jetën jashtë, i shfrytëzoni këto pushime që i keni me i kalu në Kosovë. A kemi ardhë ma frekë në Kosovë? Po, në muajin e kaluar isha në Kosovë, dhe me thona Kosovën e vizitojmë shpesh, një minimumi 2 herë, 3 në vetë. Kështu që është gjë e bukur edhe besoj që edhe familjet e juja ju presin me shumë gëzim për marrë këto, por gjithashtu edhe jo. Ambra nuk na tha asnjë fjalë, Ambra apo na dëgjon ti apo të pëlqen, kështu që jemi lidhë bashkë me mamin? Po. Amra është një vajzë e bukur, inteligjente, e mençur dhe mbi të gjitha është shumë këmbullse. Kosovën e donë në ekstrem shumë. A ka problem me edhe gjuhën gjermane edhe gjuhën shqipe me imsu dyat? Gjuhën shqipe e din perfekt, po edhe gjermanishtën ka fillu shumë mirë me imsu.
Se tash po shkon në kindergart, aty do me thonë flasin krej gjermanisht, edhe është shumë mirë me gjumë. Antigona, tash më vesh se jemi në fund edhe po të falenderojmë shumë që u lidhe me neve direkt nga Gjermania, edhe na dha disa informata se qysh është një ditë e juaja atje, edhe bashkë me të bukurën tënde Ambrën. Ambrën, faleminderit shumë, të ishta me bodi disa përshëndetje nëse më lejohet. Po, pa tjetër. Përshëndes të gjithë familjarët e me, do më thonë që jetoj në Kosovë, familjen time dhe familjen e burrit, në veçanti, dëshiroj të ceke edhe t'i përshëndes prindërit të cilët i dua shumë dhe më mungojnë çdo ditë. Do me thonë edhe ju them faleminderit për çdo gjë, për çdo sakrificë që kanë bërë për mua, se tash që jam prind, do me thonë i kuptoj më mirë për shpesit po. Edhe një përshëndetje tjetër, do me thonë në përshëndes edhe shoqërinë tem, qytetit më të bukur të Ferizajit. Ju dua shumë. Na të Ferizajt kemi këto shumë, kështu që po i përshëndesim edhe na krejt Ferizajn, edhe faleminderit ty Antigona, edhe shpresoj që kemi më dëgju së resh. Faleminderit edhe juve, që më bët pjesë të emisionit tuaj, ndihem shumë e knaqër me ju. Faleminderit, ju përshëndet edhe juve. Miru papshem. Miru. Një lidhje direkte shumë e këndshme erëz. Tranine Ambrës. E Ambrës po ke edhe shumë e bukur edhe nuk në kanë ndonë dështak kështu me pas ofër edhe fmit, kështu që ke shumë e këndshme kështu edhe për mëngjes. Blerit, ma ndaj kemi ku me diskutu edhe ma te për këtë lidhje direkte, mirë po për momentin shkëputemi pak për me u këthy në lidhje direkte tash me Erdonitën. Qëtë po fiton? Baj syt e veshët hapë. Të jesh prind nuk është e letë. Të jesh prind është përmbushje jetës. Rritë, gjdo të shtunë e të djelë nga ora 11:30 vetëm në TV1. Tashmë Erdonitën e kemi gati edhe Lidhja, linja është për ty Erdon, mirë mëngjesi. Mirë mëngjesi edhe për juve atje në studio, kënaqësi që këtë lidhje direkte me bë jashta zyreve, po me tematika shumë të mira. E kësaj here, kemi ardhur drejt e tek instituti për gjëra të rëndësishme për aftësime profesionale, e që kemi me folë për një bisedë besoj shumë të këndshme me drejtoreshën e këtij instituti, se çka bëjnë saksisht, sa e promovojnë punën e tyre, edhe sa është ndihmës shumë e madhe për krejt ata të rinj që dojnë me ndjek programet e këtij instituti edhe me pasni të ardhmë dhe një karrierë shumë sukses. Këtu me mua, pranë meje është Violeta Dema, drejtoreshe e këtij instituti që kam kënaqësinë me uru mirëseardhje. Faleminderit shumë Violeta. Faleminderit që keni gjetë kohë të jeni pjesë e institucionit tonë. Një herë të gjithë dëgjuesve dhe shiqësve ju urojmë me mëngjesin. Ç'është nisë mëngjesi për ty? Në sa ora zgjohesh zakonisht për me dalë edhe tek tematika jonë? Faleminderit. Ne zakonisht zgjohemi herët dhe nisim ditën që nga ora 7 të mëngjesit, kurse nga ora 9:30 fillojmë punën këtu në institucionin tonë. Po flasim pak për institucionin ku jeni jo edhe drejtoreshe dhe udhëheqni, ka shumë programet mira për shumë të ri që e gjenë vetën këto, nëse më na flasni pak ma shumë edhe më na dhonë detaje se qka është kjo institucion edhe qarë programe ka. Po, Instituti për aftësime profesionale KTC është një shkollë private e cila është themelu prej dy pronarve,
faktikisht i ka 18 programe dhe cila i ka edhe disa programe inovative dhe për herë të parë që plasohen në Kosovë. Kjo është shkolla më e madhe faktikisht deri më tani në nivel të Kosovës, për shkak se gjithmonë janë akredituar nga 3-4 programe 5, ndërsa ky instituti jon i ka 18 programe. Arsyeja ka qenë që qytetarët tanë dhe nxënësit studentët të jenë, të kenë të gjitha këtu ofër, dhe me thonë, pambarësisht për i drejtimeve që ata kanë mendu të kenë në të armen. Tërgo pak për derisa po vlasim për institutin ku punani dhe odheqni. Qështë njësi gjithë shka? Qështë në konë fillimet e juve në është ta? A e pat letë me arritë diri këto ku ta shini me shumë suksese dhe prapa vetës keni shumë studenta që kanë arritur suksese falë jush? Po, falë, do me thonë, pregatitjeve profesionale nga dy bashkëpronarë, do me thonë, të jetës akademike dhe profesionale, kam menduar që do të jetë një institut, një shkollë profesionale e duhur për shtetin e Kosovës. Ndani me pak edhe të studentat, se janë të kënaqura ata, cilë është programin është ta më i preferum, sepse vlinë cikët që janë disa programit që nështë ta nuk janë po asë një në Kosovë, po që janë shumë promovuse për ta. Po, ne i kemi gjithsej 18 programe dhe këto programe janë në fushën e gastronomisë, parokerisë dhe kuptohet ngroje ujë, kanalizim dhe instalusi elektrik, saldator dhe janë programe në përgjësi që janë të kërkune në nivel të Kosovës. Po mendoj që arsimi profesional tash është në pozitë shumë të mirë dhe ka marrë një hodhë në treg dhe po mendoj që ne kemi këtu edhe studenta që studiojnë, po njëkohësisht edhe studiojnë në pushën profesionale. Kjo është e kënaqshme dhe është e pranueshme për shtetin e Kosovës sepse është bërë vendisimi në pushën profesionale. Dhe unë mendoj që ka treg jashtëzakonisht shumë që të rritë tonë në përgjësi të arsimohen këtu dhe me njëherë të plasohen në treg dhe të gjenë një punë të duhur që ata kanë menduar që kanë ndru. Kur jemi vjelit tek studenta, tek nxënësat në përgjithësi, më tërgo pak sa është numri tyre në këto momente dhe si varion është ta me periudat caktume dhe me programe që ju i keni? Me të thënë drejtën, do me thënë fillimisht nuk kam qenë edhe gjithnjë skeptike që nuk do të ketë. Po, si biznes i ri, normal që i ka sfidat e veta dhe na sfidohen me ato gjona, po si do që tjetë, ardhja e studentëve është shumë e knaqme dhe mendoj që presë që do të ketë edhe ma shumë. Po flasim pak edhe për disa programe që janë shumë të mira dhe për ata student që dojnë me shku jashtëzanit. E dim që na djek kjo pjesë, po që si e shek këtë i kene trive pak, po edhe këto programe që janë shumë të mira dhe shumë të veçanta edhe që i ka instituti ju. Unë mendoj që nuk është e mirë ta diskutojmë çështjen e daljes jashtë, sepse tu ka hapsira jashtëzakonisht shumë për punësim, e sidomos tash për të ri, dhe ky program i ynë trial që posedon fushën teorike, praktikë në laborator dhe praktikë në institucionet ku ne kemi marrëveshje të bashkëpunimit, besoj që do të jenë shumë profesional kur dalim prej këtuaj dhe do ta gjejmë veten më një herë në vendet punës. Unë marrëveshjet e bashkëpunimit që i kam bërë me institucione me renome në Kosovë, të gjithë kanë kërkesa për punësimin e studentave tanë. Në më thonë, studenti jonë, kur vjen këtu regjistruhet e krym punën teorike, praktike në laborator, edhe do të shkon në një prej institucioneve ku ne kemi marrëveshje të bashkëpunimit, ai më një herë në është interesur ka me ngella të në punë. Kjo është e bukra që nuk duhet ta mendojmë daljen jashtë të rritë tonë, sepse unë mendoj ka hapsirë për punësime në Kosovë. E thash pikrish për këtë arsye se edhe Violeta dhe bashkëshorti saj janë stoikisht kundër largimit të trive nga jashtë dhe luftoni për këtë me këto programe kaq të mira pikrish, është një mesazh i mirë që ja vlen me dhënë. Po dalim pak tek dita juve, që shkon përgjithësi në sa ora vinë të shtanë zonë, sa të përmindje këto programe, pak a shumë një pjesë e ditës në institutin këtë. Me të ndrejton, ne fillojmë prej orës 9, këtë që ja është e hapne, me të ndrejton, ne deri në ora 8 në mramë i kemi mësim,
Kemi tri kohna kur kemi student ato, fillojmë prej orës 9 deri në ora 1, fillojmë prej orës 2 deri në ora 5 dhe prej orës 5 deri në ora 8, 9, kështu zgjohet, do të thonë, koha e ligjëratave të studentëve dhe kështu i kemi kriju hapësira që të gjithë ata që dëshirojnë të studiojnë këtu në shkollë të ne të kanë hapësira në tri etapa ditore për të vazhdu studimet. Nuk ka mundësi, me thonë të ne që jo ku ka paradite, ku ka mësdite dhe nuk ka mundësi së përshtatet orarit të na, ka orarin e përshtatshëm në çdo kohë që vjen. Kemë edhe shtunë diele, domethënë kemë disa programe që kanë kërkuar me shkputje, pa shkputje nga puna, domethënë që vinë ndjekin me orar pak më gjatë shtunë diele mësimet. Shumë mini mundësi, besoj shumë e mirë për këtë nxënës dhe studentët. Violeti e din edhe pjesën e minutazhit dhe të kohës, po nuk po duhet të prek këtë bisedë këtë lidhje direkte pa ta bëllë një pyetje për fond. Çish po është të ardhmën në këtë institut, ja keni me vazhdu me zgjo edhe me zgjeru me programe treja edhe për në fundi mesazh ndoshta. Po, pa tjetër, na planifikojmë edhe kemi projekte për zgjerimin e këtij institucioni dhe instituti prafësime profesionale KTC do të jetë një imazh i mirë nivel të Kosovës për gjithë ata që dojnë të vinë dhe të kryjnë një arsimim profesional në këto programe tona. Ne i kemi të të mdhejt, po shpresojmë që shumë shpejt do të arritim numrin e programeve në institucionin tonë dhe besoj që do të kemi sukses së bashku, nuk po flas ne si biznes, po në përgjësi edhe institucionet tona që bashkëpunojnë me ne do të kenë sukses, ata do t'i marrin në nxënësat tonë dhe do të furnizohen me bashkëpunëtorët e vetë. Që profilet e veta që i kanë në për institucione. Edhe unë edhe shpresoj që këto programe me u zgjat edhe me u zgjeru edhe me u shtu sa ma shumë. Faleminderit shumë, e di që kjo pjesa e zgjimit është pak problem, po të faleminderit shumë për këtë lidhje direkte. Faleminderit, ishte kënaqësi, jeni të mirë se ardhën çdo kohë. E, për juve atje në studio, ishte kënaqësi që patëm këtë lidhje direkte. Ne do të kemi edhe një lidhje tjetër direkte, por në një vend tjetër. Nga këto, unë ju përshëndes, linja për juve. Faleminderit Ardo për krejt këto informata që na dhe sot përmes kësaj lidhje direkte që patëm këto minuta. E tash bleret prej një lidhje direkte, se mbetëm të e ndru ndoshta pak Të ndërru studio. studiet, po e zë shkoa për me marrë disa informata, e që këto informata tek ne tashmë po e jep Ludja. Mirë mëngjesi, Ludja. Mirëmëngjesi edhe për juve Blerita dhe Erza, mirëmëngjesi edhe të nderuar shikues. Tani po ndiqni edicionin e lajmeve të orës 8 të mëngjesit këtu në TV1. Partitë opozitare vazhdojnë të kërkojnë që bordi zyrës regulatorit të energjisë të shkarkohet të ftuar në emisionin Këndi i Debatit. Deputeti nga radhët e LDK-s Hykmete Bajrami thotë se njëta nuk duhet të ndodhë. Në anën tjetër, deputeti nga PDK-ja Ferhat Shala thotë se vetëvendosje ka gënyer, pasi vendi nuk është përballur me krizë energjetike. Pas vendimit të vërtetuar nga gjykata apelit për bllokimin e tarifave të shtrenjta të energjisë elektrike, opozita po kërkon shkarkimin e bordit të zyrës së rregullatorit të energjisë. E ftuar në emisionin Këndi i Debatit, deputeti i Lidhjes Demokratike të Kosovës Hykmete Bajrami ka thënë se ekzekutivi nuk guxon ta bëjë të njëjtën. Arsyeja pse s'po e shkarkojnë bordin e zërrejës është që momentin që e shkarkojnë zërrejë del edhe tregon se me instruksionet kujt ka punuar. Dokumenti që ka qenë në konsultim, nuk jirma, as njona prej scenarjove nuk ka qenë prezente. Kur është ngrit çmimi i, do më thonë, tarifa e lartë me 85% dhe tarifa ullë me 104%, as njona prej këtyne scenarjove nuk ka qenë në dokumentin konsultativ. Në anën tjetër, deputeti i Partisë Demokratike të Kosovës Ferhat Shala ka thënë se ZRE-ja është marionete kryeministrit Albin Kurti. Si pas Shalës, gjatë kësaj periudhe nuk ka pasur krizë energjetike në vend, dhe se ky është narracioni krijuar nga lëvizja vetëvendosje. Pa u kësi kryeministin në vend, pa i thi raj, ditën apo natën, a i po intervistën edhe panelet intervistuese këta, nuk guxojnë me morë vendim askush. Vendi është peng i vizitës jashtë kryeministit, vendi është peng i vendimeve të ti, vendi është peng dhe qytetarët vazhdojnë me pagu, sepse a i nuk është këtu. Përveç kësaj, Bajrami ende po kërkon informacion se kujt janë dhënë 100 milionët e ndara për subvencione nga qeveria Kosovës. Si pasaj, ekzekutive ende nuk po e gjen formulen se kujt ja jep këto subvencione. Ndrojmë temi informacioni, në 23 vjetorin e rënjës së dëshmorëve të komunës Kaçanikut u përkujtua nën dëshmorët e kësaj zone. Në fshatin mbi qes të kësaj komune, familjarët edhe pas këtyre viteve kujtojnë momentet e fundit me ta, derisa të mbijetuarit
kujtojnë momentet e vitit 1999 me bashk luftëtarët. Me të gjithë dëshmorët e rënë, Kiani Guri ishte takuar maleve gjatë vitit 1999. Guri kishte qenë ushtar në zonën e Kaçanikut, ku nga kjo luft humbi vëllain e tij 29 vjeçar. 23 vjet pas ai tregon se ka trashëguar profesionin si inxhinier elektros nga vëllai i tij. Ende fundit e kum kur e kum taku ka qenë mbrëmje, diku 20 prilli, dhe ai për qëllim e luftarake, me qëllim të përsosjes armatimit, furnizimeve me armatime më sofistikuar, me qëllim që të shkaktohen do më të mëdha armikut, ka marrë rrugën për në Maqedoni. Atëherë vetëm 17 vjeçar, Guri kujton se si kishte kuptuar që vëllai i tij ka humbur jetën. Kisha duke kthyer nga shërbimi i rojes, dhe në ato momente e kuptova që lajmi faktikisht u përflitke, mirë po aty e kuptova që kjo domethënë është çështje definitive. Në anën tjetër, i mbijetuar nga këto sulme është ish komandanti i togut të dytë në atë pjesë Janus Palleshe, i njohur me emrin Barute. Ai rrëfen momentet kur ka parë ushtarët e tij të plagosur. Mustafa o plagur, o plagur në ball dhe në gjuhë. Ati o plagur qaqeron që s'ka mund asë një metrë me lëviz. Dhe unë e kumë botë tërheqen e ti, një 5-600 metrë dhe e kumë vendosë me një kaqup shumë vend sigurë. Për nder të tyre në fshatin Biqes të komunës së Kaçanikut u mbaj ceremoni për të përkujtuar jetën dhe veprën e tyre. Kemi dy lloj emocioni, edhe të dhimbjes, edhe të krenarisë. Nuk mund ta fshehemi se kemi dhënë, nga se pikërisht na mungojnë më të dashurit të tanë. Në këtë përvjetor u përkujtuan dëshmorët Nazmi Osmani, Sadik dhe Qemal Gure, Sakip Hysa, Kemal Kolçi, Abidullove, Fatmir Horuni, Abdulla Baftiu dhe Fadel Bunjako. Gjykimi i Nasir Pajazitajt për vrasjen e Donjeta Pajazitajt është zhvilluar në teren. Trupi gjykuës së bashku me pale gjyqësore dje ishin në Strellës të Deçanit për të parë nga afër vendin e ngjarjes. Familja Donjeta Pajazitaj prej që pas 7 vitesh të vendoset drejtësia. Policët morën pozicione qysh herët në mëngjes, e numri i tyre u shtua me të afruar ora për fillimin e seancës. Zyrtarët policor bën gati terreni në fshatrin Strellës së Olit të Deçanit. Kësaj radhe, trupi gjykues në humlon në gjykatore për në vendin ku dyshohet se u pa për herë të fundit 24-vjeçaria Donjeta Pajazitaj nëntorin e vitit 2015. Me të nisë gjykimi, mendimën e ekspertëve trupi gjykues me pale tjera gjyqësore filluan matjet e vendit ku dyshohet se ka qenë i akuzuare. Për të dhënë konfirmimin e tij doli edhe vet Nasir Pajazitaj. Tjerë jam ka qenë këtu i parkum gjyqi, në drejtim shpisë tema ti. Divizja jam e prej që aty vit, kom njës me fillu kom drejtim Borreza. Atë ku deta e shqitori aty ali kamaj, e kom pasi s'po muj me jetë, edhe jam këty. Po për të e këtë unë, po tash me vetur shka? Edhe me vetur, e kom dhez vetur, më shku në shpi, mës më shku në vërdim hisë. Ka shkajt ma që kisha gjallë në mizë tina ka ke divizë? Gjallë në divizë, për pjetë e drejtët e punarit pusë, te i punarit pusë e te Varrezës. 5 vende në fshatin Strellës i Olët ishin fokus për të vazhduar më pas për në bjeshk të fshatit. Kroj lajthis ishte pika e 6 në të cilën trupi gjykues me pale tjera gjyqësore zhvilluan seancën e së mërkurës. E në këtë vend 7 vite më parë u gjet trupi i Pajet i Donjeta Pajazitaj. Aty trupi gjykues bëri krahasime të fotografive të vendit në vitin 2015 dhe sot. Punimet e kësaj seance po ndeshnin nga afër edhe familja të ndjerës Donjeta Pajazitaj. Shpesojmë se kanë me i vlesu gjitha provat sa ma mija dhe sa ma dhejtë dhe në fund tjetë një vendim me i toj. Por avokati Nasir Pajazitaj ka dyshime nëse vizita në teren e trupi gjykues dhe të ndikoj në rjedhën e proceset. Për shkak të shumë ndryshimeve që kanë ndodhur nga koha kur është kryer vepra penale, pra 10 orë vitit 2015, ka kaluar pothuajse 7 vite. Ka ndryshuar shumë rrethana dhe nuk e di se si do të mund të përcaktojnë saktë se si ka mundë me pru, domethënë viktimën këtu, a ka mujtë marrë vetura deri këtu. Nasir Pajazitaj edhe në rit gjykimin e 4-të e mohoi vrasjen e Donjetës në vitin 2015. Nuk janë të rralla rastet kur pjestarët e policisë o Kosovës përfshije në krimet të ndryshme, por pavarësisht kësaj njësit e qështjeve të sigurisë thonë se nuk është i nevojshëm vetingu në këtë institucion.
Por, si pas tyre, kjo dukuri mund të evitohet duke vërsuar mekanizmat adekuat të kontrolit. Një pjestar i policisë së Kosovës është arrestuar nga inspektorati policor në ndyshimin për dëmtim të provave gjatë aksionit për shkatrimin e laboratorit të drogës në izvor të Zveçanit. Për këtë rast, ministri i punëve të brendshme Gjelal Sveçla ka reaguar duke thënë se nuk do të ketë tolerancë ndaj krimit, posaçërisht atij brenda radhëve të policisë. TV1 para disa javësh ka dërguar një pyetje në ministrinë e udhëhequr nga Sveçla në lidhje me atë nëse do të iniciojnë ndonjë proces të vettingut në policinë e Kosovës. Por pavarësisht kohës së gjatë, ende nuk është marrë asnjë përgjigje nga kjo ministri. E njohësi i çështjeve të sigurisë Nureddin Ibishi thotë se nuk e sheh të nevojshëm vettingun në polici. Mikshyra qoftë në brenda strukturës hierarkike, mikshyra nga inspektorati policor, por edhe nga komisioni parlamentar dhe mikshyra tjera që ka rajtë policia, për dhe shoqëria civile dhe qytetarë. Mendoj që në këto, duke i zbatu këto standarde të larta që fare prej edukimit e deri te procesi pra i punës zyrtare policor, unë mendoj që nuk ka nevoj për një vetting. Ndërsa Anton Recaj nga Instituti Klard thot se për të luftuar përfshirjen e policisë në krime, duhet të forcohen mekanizmat ekzistues që kontrollojnë punën e policisë. Është e domosdoshme që të ketë reformim të thellë brenda për brenda strukturave të vetë policisë, duke filluar nga drejtori i përgjithshëm i policisë së Kosovës deri te rreshteri i cili është në një rang më i ulët, e mos flasim edhe të zyrtarit policor. Natyrisht në kuadër kësaj duhet edhe fuqizuar edhe mekanizmat ekzistuese cilat janë përfshirë këto dhe IPK-n. Këtë vit, inspektorati policor ka zhvilluar dy aksione, të quajtur Pika dhe Pika 2, ku ka arrestuar mbi 70 polic në ndyshimin për keqpërdorim të pozitës zyrtare. Pavarësisht që nuk kaloi në komision, deputeti PDK-s Bekim Agjiu prej që kuvendi të miratoj tërheqen e parave nga trusti, duke besuar se deputetet do të mbështesin projekt ligjin, që të lejo tërheqja 30% të trustit, sot organizot edhe një protest. Komisioni për buxhet nuk e dha pëlqimin e projekt ligjit për tërheqen e një pjesët e parave nga trusti. Por pavarësisht kësaj, deputeti i Partisë Demokratike të Kosovës, Bekim Haxhiu, shprehet i bindur se në kuvend do të kaloj kjo nismë. Unë kam biseduar me shumicën e deputetëve të kuvendit të Kosovës dhe kam marrë prej tyre që dakordimin që do ta mbështesin këtë projekt ligj. Jo po e shënoj që edhe pa pas emra të publikuar ka presion mbi deputetët e majorancës që të mos e mbështesin këtë projekt ligj. Madje qytetarët që janë pro kësaj nisme, pritet që të enjtën duke filluar nga ora 12 të mbajnë një protestë para qeverisë së Kosovës. Organizatori kësaj proteste, Adnan Jashari, pret pjesëmarrje masive të qytetarëve. Organizimi deri më tani po shkon në gjendje të mirë, janë mobilizuar të gjithë anëtarët në grup, të cilët janë rreth 26.000 në grup dhe po thrasin shokët e tyre, kolegët e tyre që të dalin në protestë nëse sa më masovikisht. Votimin e këtij projekt ligji po e mirpresin edhe disa qytetarë. Po çështë jo normal, se mendoj që na ndihmon me këto rritje çmimin, na ndihmon shumë. Po si jo. Ajo i dimë më për popull. Ajo do vote u vaje. Por ka edhe nga ata që nuk e shohin të arsyeshme tërheqjen e parave nga kursimet pensionale. Po tërheqja 30% është rrezikimi i fondit pensionistëve. Nuk mendoj që është ajo e dobishme. Po ekonomia nuk zhvillohet nëse tërhiqen atë trusi. Në propozimin e dërguar nga PDK, kërkohet që qytetarëve të ju mundësohet tërheqja e kursimeve pensionale deri në 30%. Shikues të nderuar, ishte kjo e gjitha që kemi përgatitur për këtë edicion të lajmeve. Bashkë shihemi herën tjetër, derisa linjën e kaloj te studio e Herët. Faleminderit shumë Lude për informacionet që i jap gjithmonë për ne edhe shikuesit e emisionit Herët. Blerit, në prej fillimit e përmendëm që ajntja nuk përfundëm pa e pas edhe rubrikën doke, e sot e kemi zhjith një tem në gogja aktuale, kur po edhim edhe pranin e amrës që patëm ma herët në diaspor, e tash edhim që ndështa kemi shumë groshtat zona, e në të njëjtën ku po shkojmë kastina e verës edhe temperaturat e larta. Në studio bashkëmeneve për me diskutu rreth kujdesit, ndështa se qysh grot shtat zona me e kalu këtë stinën e verës, e kemi gjinekologën Zekije Shala. Mirëmëngjesi, zonja Zekije. Na veç se të regum që kjo është tema aktuale që kemi me diskutu, mirë po si fillim, te ushtroni
përvoj ko gjatë gjatë në këtë profesion. Qysh ka shkundë është ta kjo periuda pri filimit, kur veç se e ke njës e deri tash gjithë këto vite? Unë kam një periudë të mësën 33 vjeqare, si mjeke, e si që në kologe jam dikon gati 20 vjetë. Periuda ka shku shumë shpejtë, gjithmonë në shërbim të shëndetit të pacienteve, edhe këto vitet e fundit në shërbim të shëndetit të grave, grave shtatzona, bebeve të palindura, gjithmonë jemi në shërbim të tyne. A për 2 dekada për gjeneratat e reja që na vetëse? Po, me knasi. Zënja, zëkime u këthy pak të kjo tema aktuale, edhe të grave shtatzona me tregu pak e shumë se so ka ndikim se cila stin, jo veç stina e verës tek nënat të cilat janë shtatzonë? Duke marë parasysh se gratë shtatzona ndryshon pak fiziologjia dhe hormonet në shtatzani e bojnë të vetën. Sidomos në tërmesin e parë është hormoni progesteron, i cili rritë temperaturat, prandaj shtatzonat krasim me antarë tjerët familjës e kanë manzit. E stina verës këtë e bon alo ma të dukshme. Në cilat aspekte gratë shtatzona duhen me pas ma shumë kujdes gjatë kësaj sezone? Sezona verës është sezone cila duhet me pas kujdes të gjithë e shtatzonat posaçërisht përshkak se shëndeti shtatzonës është më rëndësishme edhe për shëndetin e bebës që ajo e rritë. Përshkak temperaturave të nalta edhe mundësisë dehidrimit, konsumimi i ujit edhe lëngjeve tjera edhe ushqimeve me vitamina është shumë i rëndësishëm. Gjatë kësaj stinës së verës ku edhe temperaturat janë kogja të larta, qka preferohet përveç këtyre që ndoshta dhe i ciga? Preferohet që ndoshta grua shtatzona me ndajt ma shumë shpe dhe me i ik ekspozimit të ndaj dilit, apo është i nevojshëm në disa aspekte? Jo, grua shtatzona mundën lirisht nëse mjeku nuk ka ndonjë shqetsim edhe mjeku i thotë se je në regull, atur mundën lirisht me shku në deti. Mirë po duke me pas shumë kujdes kohën kur kanë me dalë në reze. Gjithmonë, dhe më thonë, tjetë ajo ora 11, dhe i 11 edhe të tjetë ora 5 ose 6 në bazë dite. Të marri me veti kremat mbrojtëse. Veshmatje është shumë e rëndësishme, duke me qenë veshmatje e shlirë, e pa muktë. Kështu që ato të njenë ma komatë. Sa ma komode me undi, po. Rezatime direkt të djelit ose rezeve të djelit, a du të me pas kujdes edhe gjatë këtyre orëve që i kanë të liume në ekspozim ose me qenë pjesë e plajit, apo ndoshta është e liume edhe për to? Nëse pjesa tjetër e shëndetit ose konsultat me mjekun, kanë qenë në regull? Varsisht për temperaturave, thash ora 10-11 nuk është problem. Nuk janë rritë, nështë është shumë forta. Mbasurës 5-6 në bazë dite, varsisht nga temperaturat. Mirë është të bajnë kapele, syza, krema mbrojtëse, edhe është diçka se në shtatzani pigmenti disa pjesëve trupit është ma i theksum. E rrezit e dilit duhet me ditë se e theksojnë halo ma shumë qatë pigment që është prezent në shtatzani. Me ndoar pak tek ushqimi dhe edhim që ndështë akto temperaturat e larta edhe për neve ndështë që nuk jemi në periud të shtatzanis, është pak problematike kjo pjesa e ushqimit. Cilat janë ato ushqime që grua shtatzona duhet me i konsumua dhe janë të nevojshme për trupin e gruave e gjithashtu edhe për foshnjën? Duhet me pas kujdes shumë në ushqime në gjatë verë, sepse përshkak temperaturave të nalta, ushqimi mund të jeti kontaminuar dhe mund të shkaktoj problemet ndryshme. Kështë që është mirë të hatë ushqimi freskët, ushqim që zihet, pen, perime, dhe më thonë, ban edhe ushqimet e detit, po mos me të pru shumë. Nuk është mirë me konsumu ato guacat e gjalla, mos me konsumu mishin e gjallë shumë. Kështë që duhet me pas kujdes ushqimit, jetë i larë mishëm, ushqim që ajo e donë, mos të përrohet edhe të ketë kujdes në kvalitetin e ushqimit.
Mirë për ndoshta dalon edhe kjo koha kur ato e konsumojnë ushqimin, pasi që pjesa ndoshta e pauzës që tham që prej orës 11 deri në ora 5, kjo pjesa ndoshta me qenë edhe pauzë e ushqimeve pak më të rënda tek ato. Tjetër ushqime, do të thonë mishnat ndryshëm që janë në skat. Po, edhe ashtu, jo veç kohës së verës, po është atë zonat këshillohen dhe është mirë me hongër shpeshe nga pak. E ndoshta ju e cakët këtë pjesën e ushqimeve, guacët e ushqimet e detit, pse ndoshta nuk janë të preferueshme për grashtë atë zona me u konsumua? A kanë ndonjë efekt anësor që mundet me kriju mande? Nëse konsumohen sasit madhe, ato kanë një sasit substancës zhiva. Kështu që nuk është mirë mi marë, është një metal i rëndë edhe nuk është mirë me konsumu shumë. Po jo, në sasit vogla, po. A jenë ndoshta dhe ato vizitat e shpeshta të për të grave shtatë zona gjatë sezonës verës, ose a i rekomandon ju që gjatë kësaj kohë me qenë matë shpeshta? Jo. A nëse a jenë gjenë vetën mirë, nuk ka nevoj, nuk jo. është? Jo, nuk i rekomendojnë vizitat e shpeshta, janë vizitat rutinore në kohë të caktu me të shtatë zanis, po nëse donë me bëndo një ultim, ma gjatë, atër është mirë, dhe më thonë, këshillohet në gjithdo 200 km, shtatë zona, nëse shkon me vetur, të ndalen, dhe më thonë, sepse gjatë kohës verës është prezente pak edhe ajtja kamve, durve, kështu që qëndrimi shumë i ullur nuk është i mirë. Kështu që nuk bëjmë vizita shpeshta, mi po zakonisht para gjdo udhëtimi, ato preferojnë vetë të bëjnë një konsult me mjekun e vetë dhe mi marë këshillat e nevojshme, ose a mundën me udhëtu. Tash, ndoshta, me folë pak edhe për këtë pjesën e shtatë zanis në përgjithsje, jo veç për stinën e dimrit, shkaku që... Falë, verës, se në bata stinën e verës, kemi ndoshta edhe grashtat zonat të cilat janë tash më veç se në fund të shtatë zanis, sa duhet me qenë të shpeshta këto konsultat në përgjithsi, jo veç në stinën e verës, vizitat tek ginekologu? Me vizitat në trimestrin e tretë, e sidomos diku në 38 javë dhe në 40 javë, 2 javë rreth terminit, janë vizita pak më të shpeshta, sepse na duhet me përcjell, është bebi mirë, ka janë, do të thonë, gjithë parametrat që përcjellin bebin mirë, sepse i afrojmë lindjes edhe rreziqet janë pak më të mëdha. Për me... E pas të shtë anaj komplikim. Po, me pas në një komplikim. Barët tash prej kështë që kemi për cilë. Sa e në të rëndësishme ndoshta për një grua shtatë zënë me bo dhe aktivitete fizike? Preferuat të bëhen aktivitetet fizike, po në kohën e verës jo shumë. Përshka këtë temperaturave, e noti është një aktivitet i mishë se ardhur fizikë, sepse me not, ajo relaksohen bështi kurizor, njëjët e kamve, durve, sepse në shtatë zani kanë shqetsime pak ma shumë këtë drejtim, mirë por nuk preferuat notin në shpind, po not i let, edhe jo, gjithmonë duhet me pas të mbathura që mos mërshit pashtisht prej vendit ku shkonë, edhe not i let që është shumë i rëndësishëm si aktivitet fizik, po edhe pa, edhe në kohën, dhe më thonë, edhe në stinë tjera, janë ushtrimet për shtatë zonë, ushtrimet leta. E unë diçka tjetër që po du me ndalë kur jemi të aktivitetet fizike, është edhe fitnesi. A është i leju në fitnesi për gratë shtatë zonë? Fitnesi deri në atë shkallë, thash që janë ushtrimet cilat janë për gratë shtatë zonë, për forcimin e muskujve të barkut që hynë funksion gjatë lindjes, si edhe për, më thonë, jo peshat randa, ushtrimet të leta, dhe është dhe mësë mështë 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 ushtrimet të frimarjes. Besë që është ndo një trajner aty, dhe na pak ka, po për mes internetit mund dhe më thonë mi marë ato ushtrime që janë shumë të rëndësishme sepse ndimojnë grunë gjatë procesës të lindjes. Tash, doktoresh, kohët e fundit e kemi pa edhe që është edhe një test i ri që po
preferuan ndoshta edhe prej disa doktorëve testi nifti nëse nuk gaboj sa e preferuan ju si profesionistë sa mendoni që duhet më bëj ky test ose sa e rekomandoni për me ditë gjendjen tamam të fetusit ose çka përmban saktësisht ky test. Testi nift është test prenatal para lindjes i cili na tregon rrezikun e çfarë të disa sëmundjeve gjenetike që na e kemi për obligim të ta këshillojmë pacientën. Më thonë shtatë zanën me bo, sepse dojmë e marë informata nëse, edhe pse e për cilin me ultraza, dojmë e marë informata nëse fëmiu është në regull që është më rëndësi dhe për nanën. Por disa prej pritve, më thonë edhe nanat edhe bave të nuk janë të interesum se thotë edhe nëse ka në një dërshim, ajo është fëmiu im edhe është krejt në regull për mu. Por për neve profesionistëve, edhe pse nuk ka ndonjë protokoll të mirë fillt, po jemi në përpunimin e protokolleve, gjithmonë botë preferuat. Edhe pse testi NIFT këto është më i preferueshëm te shtatzanitë, të cilat njihen si shtatzanitë të rrezikshme, po është i preferueshëm, kushton pak, po i ja vlen. Gjithsesi për të mirën e krejt po, për një bebe shëndosh. Për një bebe shëndosh, është një metod jo invazive, merë gjaku i nanës edhe sepse me do se në gjaku në nanës gjaskos, shazanisë të qarkullon qelizat e bebit, kështu që jënë qelizat aty edhe shifën materiali genetik edhe është, do më thëmë, me mundësi, sepse kushton, po na e kemi për obligim me po, gjithqysh. Do shta është një pasqyre ma i sakti krejt asoj gjendjes të fetusit? Është diçka, po. Është diçka që na do shta nuk mundem herët me vrejt me ultraza. Kështu që në ajo preformohet diku në javën e 10. E kemi informata, gjithmonë ato, zdo me thonë që diagnosifikojnë, po tregojnë rrezikun. Doktoresheve, për fund, nëse kishe mund një këshill për krejt ato nana shtatzana që ose tashmë kam fillu shtatzanin, ose janë në përfundim të shtatzanisë tyre për kujdesin e tyre gjatë verës? Si që tashmë të maherët, vera është temperaturat jënë të nalta, konsumimi i ujit është shumë i mirë se ardhën, pra sy se nëse nana është e dihidrume atërë dhe bebi nuk merë oksigenin e duhun, veshmbathjet, do më thonë, t'jenë pa mokta, t'jenë përshkak djersitjes ato t'jenë përshtachme, edhe këpucat t'jenë sandalet ma gjera, pushim, koha, kur është mas nxehtit qëndrojnë në fllad, do më thonë, aktivitetet fizike t'jenë ma t'leta, ushqimit t'jetë i larmishëm, edhe t'kenë kujdes në kualitetin e ushqimit. Sepse janë të një për ato infekcionet. Të cilat mundër me më shka këtu. Doktoresh, na po të falenderojmë shumë që i dhe kri këto informacione për ne këto, edhe pse unë edhe e Erza ndoshta tashme për momentin nuk është që e kemi tamam të nevojshme, po gjithsesi me pas informacione është shumë mirë, po për krejt ato gra shtatzana, besoj që kanë informacione shumë të sakta edhe shumë të duhura për këto momente. Faleminderit për ftesën. Shpresoj që tash është koha ndoshta me kalu të storja e Erdonitës. Dashuria për peshkimin bashkon çdo ditë Smile Demaj me nipin e ti. Të shohim se kush janë këta dy personazhe. Të peshkosh për orë të tëra e të mos lodhësh kur, të duash ujin, ajrin e mbi të gjitha natyrën e bukur. Janë vetëm disa tipare të një dite që veterani sportit të peshkimit, Smail Demaj për 40 vite radhëzi, realizon pasionin e ti. Por në peshkimet që ai realizon tashmë nuk është vetëm, pran ti është edhe nipi ti Edmond Demaj, i cili me dashuri të madhe tashmë ka nisur këtë rrugëtim. Të dy bashkë tashmë realizojnë peshkimin dhe daljet e tyre janë më të bukura pran njëri tjetrit. Smail Demaj pran vendit ku shpesha realizon peshkimin, tha se ka nisur qysh në mosh të hershme e deri tani. Qysh kur i kom pas 14 vjet, ja kom nis, atëherë kom peshkimi më mirë, që ka pas bëvë. E tash nuk ka, po një keqë,
Koha më e mirë si pas ti për të pishkuar është mbrëmjeve, por edhe një gjë interesante, për të cilën ai na tregoi. Kur e vrëm? Natje edhe në mazdite. Kur e konë vërshimet, në razat këtu, që aty 40 copa për 20 minuta. Por edhe pishkimi ka disa specifikat të caktuara që duhet pasur parasysh si pas ti. Dëgjo, pej morsit, e dhe këtenaj në 7 orë kemi drejt në zonë. 7 orë, dhe këtenaj në marës tjetërin nuk kemë drejt. Të lëshojnë vo, për shumohën. Ka dhe ditë kur dema i për tonë të dajnë në pishkem, por që pishkun dhe ngrenin e ti e ka shumë për qerte. Ka, si kur dita asodit e ashtë për shumë ka shumë ujë, përtoj më dalë që nuk punon. Po, vëllë, sa të mujë. Për që taj në zonë, njëmë, me këtë familjo. Peshkatari Demaj thot se në atë ko peshkimi ka qenë më i mirë se në ditët e sotme. Ka të interesun, për lejë nuk morin. Ka të interesun, për pesh nuk ka, pak. Pak ka. Nuk ka si kur për para. Për para ka posë. E nga ana tjetër e Dmondi, i cili tashmë me vullnetin më të madhe realizon pasionin e ti. Theksoj se duke i shikuar agjen e ti që meri me peshkem, qysh si fëmijë ka ndjekur rrugën e ti. Unë duke shiku që agja em si pasionist si peshkimit, që nga mosha hersh me tina, unë isha fëmijë dhe isha me rak, me të shkoja pas ti, të që unë mund të dhe mgjërisht që nga mosha fëminore, po normalisht në të gjitha pajisit që dalin të aman si peshkatar dhe me që jemi të pajisit me leje që 120 vite. Peshkimi një si loj sportit qetësues për të, për të cilën ai thotë që është knatësi në vete. Unë e kam më shumë hobi edhe e kam si sportimin, kështu që nuk është që e kam shumë qefin me ndonë shumë, po ato një të ndo për mua është një knatësi. Por se qëfar na duhet gjatë peshkimit dhe cilat e anatomijete esenciale, i tregon Edmondi. Po normalisht është theku, janë këto kavemat e peshkut, unë normalisht peshkoj me miza edhe me krim, na i thujme krim, duit, ka një herë, është me sezonat ajo. Pa i se duhet kënë qizmet, normalisht se duhesh me i në uj, jo na i pa i se diçka shumë ekstrem që duhet. Po zakonisht na dalim mbrëmje, dalim rrëf orës 5, dherin orën 7, 7 e gjys, 8, edhe kem si sport, edhe nuk e kam asë një ditë veçantë që dalë, po kur do që ta kam kohën, unë e dalë. Pjesa e të bërit peshkim bën që edhe shoqëria të jetë pjesë e nevojshme e secilit që peshkon. Po kam shokë peshkimin kam jam. Nga secili fshat, duke me ugrara dasi e dere në fshatin Bonje, kam shokë peshkimit mjaft. Përfundimi më i mirë për ta është kur kapin peshkun. Gjë të cilën kësaj here fati ishte në duart e Edmondit. Natyra e bukur e shumë vendeve të Kosovës, e një ndërto edhe të radavësit të pejës. Si dhe zhurma e këndshme e ujit, mund të jenë përmbyllja më e mirë e dy rrëfimeve interesante të peshkatarëve tanë, Smail dhe Edmond Demaj. Lirit në këtë ditë të mirë me djelë, në këtë ende, po besoj që edhe po shkojmë ka fundi javës, e normal që na duhen disa informata se që ka thojnë yjet për shenjat e tona të horoskopit. Kështu që ta shkojmë me pak horoskop. Të shojmë se qka kemi sot në horoskop. Erës filloj e ti se zakonisht gjithë për thëmë dashin onë, kështu që këtëherë e kemë derin dhe knatësin me fillo horoskopin. Nashta ka diqka ndryshë dashi sot. A peshe blirit si të lezejon që lojme të mira në dashuri, sepse Hëna, Mërkuri, Venusi dhe Jupiteri janë në anën tuaj. Emocionet të forta ju presin. Në pun, lajme po vinë, deri në javën e ashme, veçanërisht nëse keni procese gjyqësore në pritje, përgjigjet do të vinë. Cili muaj i vjen dashi?
Nuk e di, këto halo s'ku mujt me imsu. Mua e prell. Jo, demi jo, që t'ga bëjë është prell. Po, oke, okay, pra, i bëja në mars, dikun ka fundi marsit, besoj. Vazhdoj me demin, në dashuri keni arritur të kapërcani një kriz me një zgjedhje fitimtare. Me gjitha të, nëse jeni beqar, duhet të alini vetëm pas rastësis, pasi mund të bini edhe në dashuri. Në pun, inkurajoni takimet me njerëz energjik dhe pozitiv. Këshilla të bukura këto pëse për të gjitha shanjat e ju veç për demin. Binjakët. Emocionet të bukura në dashuri, sidomos për të rinj që duan të përfshihen në lidhje të reja. Në pun, keni kujdes nga konfliktet e brendshme. Zgjidhni më mirë problemet, mos ushqeni polemikat që ndonjëherë janë të kota. Fjalët mira për gjitha shanjat sa i përket dashurisë, edhe të puna nuk qëndrojnë keq këtë ejnte. Kjo ejnte, ejnte na paska gjithë bukur, ta shojmë se që apëtët ejnta për ty Erz. Bëni kujdes në raportin dashuror, sepse Venusi është nervoz. Këtë të mërkur, këtë të ejnte, ka më shumë shanse për polemika. Dhe hëna është kundërjush, o Erz, rrezik. Kështu që përpiqeni të esni për para, për t'i lënë gjërat të rëshkasin pa menduar dhe pa evruar shëmendjen për to. Në pun, përpiqeni të qëndroni të qetë. Me pak durim do të vinë kënaqësi të mëdha. Pak të në të puna me pos kënaqësi. Më më vazhë duke kënaqësia. Pa në erë dhysh kujdes, hëna është kundër teje, kështu që Venusi duhet... Venusi kundër meje. Venusi në fakt nervoz. Vazhdoj me Luanin. Yjet për sferën e dashurisë janë në anën tuaj. Nëse jeni beqar, lëreni vetën të ecë pas rastësisë, se shpejti do të lindë diçka e bukur. Në punë një ditë produktive po vjen. Jupiteri është me ju, duhet të jeni pozitiv. Për Luanin gjithmonë ka fjalë të bukura. Çfarë thon yjet për Luanin këtë herë? Vendimet që do të marrni në fund të muajit në dashuri, këtë ditë i paraprin një ditë të qetë. Në punë keni shumë gjëra për të bërë, por të premten, idetë, ato të mirat, sigurisht që nuk do të mungojnë. Të duhen. A përshe që nuk është që nuk ma ka qëllun, e veç se i kom edhe disa plane për të premten, kështu që i kom edhe disa idetë. Tuk qyrën e gjithë që shme lidhë me arse tu horoskopin. Vazhdojmë me peshorën. Në dashuri përpiquni të qëndroni të qetë, nuk mund të thoni gjithmonë atë që mendoni, e vërtet? Në punë, Venusi së shpejti nuk do të jetë më përballë shenjës tuaj, ndaj në qershorë do të vinë lajme të mira. Do me thonë, ku qëndron Venusi nuk ka gjana të mira. Venusi nuk qenë ka shumë i mirë pritur saj përket kësaj pjesës astrologjisë. Vazhdoj me Ardhen që do me thonë, më do këtë prej që kemi fillu me lezu horoskopin, one kumë lezua krepin. Këtë datë do të jeni pak nervoz. Mërkuri sjell dyshime dhe ju vë në mendime, veçanërisht për të kaluar rënd dhe ishën. Në punë, nëse keni biznesin tuaj, përparimet do të vinë së shpejti. Mirë ka kjo e akrepit, po nuk është mirë më këty shumë të kaluar, në kështu që... Vazhdojmë vetëm përpara me sy nga e ardhmja. Në dashuri, nëse diçka ka shkuar keq në 48 orët e fundit, tani mund të rikuperoni. Në punë, mos e nënvlerësoni një kontakt. Një telefonat do të jetë thelbësore. Presim të telefonata. Telefonatën e shigjetarë. Tash kur të që e thini shigjetarë në telefon, të e pri që është e shumë e nënseshme. Në dashuri, një fazë rikuperimi po fillon dhe qili po prenton gjërat të mëdha. Në punë, përpiqeni të mos ushqeni polemikat, pa merak, se gjithë qka do të zgjidhet. Dhe pas Britsiopit e kemi ujorin dhe pas ujorit e kemi peshit. Hëna është në anën tuaj, nëse jeni beqar do të keni lajme të mira. Në pun, tani jeni në gjendje me potencialin tuaj të merrni gjithë shka që dëshironi. Ku i kemi ujor të mërë këtu? E pas mi uroni këtu ujor. Lesë s'ku ka e vërtetur. Kur të buhët uroni shefi kameramana. Ta është prej nesur uroni shefi kameramana. Vazhdoj me shenjën e fundit e kemi peshqit. Në dashuri, nëse ka diçka që nuk shkon, është mirë ta diskutoni me njëherë, sepse ditët e fillimit të javës së ardhshme do të jenë paksa të vështira. Në punë, Marsi nuk është në shenjën tuaj, por kjo nuk do të thotë që ju nuk do të daloni së qeni aktiv.
patëm një mix kështu të emocioneve edhe qoftë në punë, qoftë në dashuri, kështu që krejt ju që ketë para ekraneve, pak a shumë ju që edhe e përcjellni horoskopin e patët mundësin me pasë që ka kam parashiku yjet për datën 26. Për disa e preferushme ka që me qëndru të qetë, si në dashuri e si në punë për ditën e sëtme, e për disa preferohet që sët me i marë vendimet e sët me e lonë jetën me rjedhë krahas rastësive, e jo me i lonë punë për javën e ashme, se javë ashme po filloj keme vështërsi. Erzna fillum ditën me muzikë, e patëm edhe Taulantin, po tash kemi vazhdu prap me muzikë. Nuk po i largohemi kësaj pjesës të dasmave, edhe instrumentet kryesore që janë për dasme dhe ato që mund me thonë shli që ndezin atmosferën, janë tupanat. Kush nga stafi jonë i ka mas shumë t'i qef tupanat? E shojmë story në Erdënitës. Ftohemi zakonisht në një dasme, sidomos ato tipike shqiptare. Nuk mund të mos e paramendojmë edhe melodinë e bukur të tupanëve. Aty ku atmosfera është zjartë, nuk mungon grupi Melodia Show nga qyteti Ferizajt. Në krye me Fatlira Shatrollin e shumë vajza dhe djem të ri, ky grup tashmë është bërë gëzimi dhe atmosfera e shumë familjeve. Fillimisht, Melodia Show ka nisur para 2 vite me startu si ekip, si grup. Si qdo femi që ka ndrat e veta, dhe një ashtu, këm pos, gjithmon me pos një grup ose ndo një biznes timin privat. Fillimisht, kam qenë valtore tek Kastriotët, kam startu, pastaj jam transfer, ju, në fakt, jam, kemi hopër grupin e Shami Kuqe, dhe atë kam punu rreth 7 vite rallazi. Ajo që e lumturon më së shumë të Fatlirën është suksesi e vëmendja që grupi saj ka arritur ta fitojë. Momentalisht jemi mbi 20 anëtarë të grupit. Nuk ka qenë edhe shumë e vështirë, pasi kam nisur me 2 pjesëtarë familjes teme, pastaj ato kanë gjithë shoqërinë e tyre, shokë, shoqet, dhe thjesht jemi mosi anëtarë të familjes. Kudo që shkojmë, e bomi përveç që shohin që e bojnë ndorsma, e bojnë një shohin para prakesh gjatë rrugëtimeve. Në vendin tonë, dasmat zakonisht janë sinonimi stinës së verës. Ajo thotë se tashmë rezervimet vetë se ka nisur, për të dhe grupin që ajo udhëheq. Po, më i me thonë që po, sepse tash vetë ka nisë numri dasma me ushtu dhe komendu së gjithje me bo ekipën e dytë që me asistu edhe në përdasma tjera, kurse sa i përket dhe ushtrime, mu i me tha, mu i me cikë se shumica janë duke punu në sektore private dhe nuk kanë mundësi me kanë tankun aktiv, po me koordinim i bojnë asë gjithje. E për të gjitha ta që ende nuk kanë vendosur se a do të kenë tupan në ditën më të bukur të tyre, Fatlira të regonë se si e zhvillojnë programin e tyre në përdasma. Në fond, por jo më pak e rëndësishme, grupi Melodia Show dha një falendrim special, si që dina ta më së mire. Falenderit! Të falenderit! Tupanat janë pjesë e se cilës dasëm, po thuaj se cilës dasëm që organizohet tek ne. Bini o ju tupanat! Është një prej këngëve djetra, në mesin e këngëve djetra që e di, të pakta, jena të pak, po kjo është një ndër to që më pëlqen. Vlerit,
tupona thash që janë pjesë e dosmave. Edhe këto dosma zakonisht bohen me qefin e dy palve, tashmë qiftet martone dhe pamsit. Ka dhe si rase që tashmë presin me umësit nu, për me u lidh ose me u martu, mirë po ma herët nuk ka ekzistu gjithmonë një gjë e tillë. Ma ndekim me mi pas bleritet e disa përgjigje të qytetarve, po ju tash. Rëth një pytjes shumë interesante lidhur me këtë temën e dosmave, njoftësis e edhe lidhjeve. Po, para se me zbulu ma shumë rreth kësaj temës që Erza verse tha, na e kemi në lidhje direkte sërish Erdën. Erdo, përshëndetja. Mirë më ngjesi se u koncentrova me burimin që të këtë gjithë më dekoncentran mue. Është përse që i një mirë ju kalzova që kemi me pas edhe një lidhje tjetër direkte se nuk është kolaj më me këqafe mu. A për vetë se kam TikTok-un tem. Tonë përse kamera fokuson që? Edhe pikrisht tema, apo pyetja që kom ja bërë qytetarve, është se a kanë TikTok. Është një prej rrjeteve sociale që kohëve të fundit po përdoret shumë, edhe që të shumë a kanë TikTok, a e përdorin edhe çfarë mendimi kanë për ta. Kështu që për krejt të përgjigje, unë po ecë edhe po du me ndalë. Naj qytetar që përgjigjet për këtë pyetje. Burimi gjithmonë më thotë më smejt shpejt, kështu që ecim ka dal burim. Pak me ty, pak me ashtu, edhe kështu. I ndalim këto. Mirë mëngjesi, jemi live në program mëngjesit, apo më tregoni, a keni TikTok? Ja, falënderit. A keni TikTok? Ja, jam ndërprita bisedën, shumë keq, se kanë bisedë serioze. Edhe pse mui me thonë që të më shumët nuk është besoj që kanë TikTok edhe mui me pas, kështu që le të shohim. Mirë mëngjesi! Edhe zakonisht janë e për punë të veta. Bore më stanin, ka dal-dalit. Edhe në hishë më se ki për e blamë për këtë pjesë. Pa dalit të shohim, a kemi qytetar apo jo? Mirë mëngjesi, a keni TikTok? Qarë menimi ki për TikTokun? Ska menim për TikTokun. Unë e disha me thonë që kam TikTok edhe ko gja për staj shpesh, po s'ka lidhje. Mirë mëngjesi, a keni TikTok? Për gut, jo. Për gut? TikTok, apo ta jo? U kry, s'pas ka TikTok. Prima, po mshe? Të bëstila. Qudi. Qudi, garant janë të më gënyu që s'kanë TikTok, se shumica kanë TikTok. Po është rrezik pak me i vetë këta matë më shumë, se sigur nuk kanë TikTok. Qenë jo, për ngot, kitë për ngot janë. Mirë mëngjesi, a ki TikTok, TikTok? A, jo, jo, nuk ka. Jo, s'ka, nuk ka TikTok. Burimi të ronë syzat, të këmë thonë, bërë e më sre me syzat, po nuk për më ganë. Ronë syzat i kanë ra. Le të shojmë edhe disa përgjigjet të tjera. Nuk përdi a i ka dë gjusët, po, okej. Okay. Mirë mëngjesi, a pëmë tregon, a ki TikTok? Interesant, sot ko kanë që u kështot, me kratë majtë a djatë, i thujnë. Mirë mëngjesi, ja, ku shë ka jetën qëllë, do më thonë, edhe ke jetë për ta është, po flejnë, mështë i shqetsojnë, bërë mujna me kalu për këtë pisën djetët, mështë të më ikin qytetarët, hajde të shojmë se pak tash po na vjen një vrulli njerëzve edhe le t'i presim. Më shmi fokusu pak qytetarët, bërëm, s'ke nevoj viç mu. Se unë e flasë në mikrofon. Mirë mëngjesi! Qfar ike të shpej 360 shkollë ka bo. Sot ko kanë njerës shumë nervoz. Mirë mëngjesi, Djema, a vëm të regoni, a keni TikTok? Jo. Jo, super, qfar shoqënia e mirë. Mirë mëngjesi, dy kolera me syza shpejt, a keni TikTok? S'kena shumë ko. S'keni TikTok? A keni ko? S'keni ko. Shumë mirë, shumë bukur. Së të krejt me syza. Në më në gjatë shpejt një pytje. A ki TikTok? Në me në takem të shumë pak. Sukses në takem. Krejt me takime, krejt me pun. Krejt ashtë, krejt kështë. Borim, a ki TikTok të? Po. A e përdorheq? Shumë rrallë. Shumë mirë pra, shumë bukur, shumë bukur. Mashallah, shumë bukur. O, mirë më në gjesi, si jeni, si kaloni. Apo më të regon, a ki TikTok? Se di, kemi diçka që dojta. Këqoni heq, a ju pëlqan që ka po postojnë? Po da drejtë me thonë jo, se ka shumë gjuhë vulgare, si dhe mas për rinin tonë, që faktikisht rinin tonë e shkatërum. Edhe shumë jam i bindën, që në një kotë ardhme, nështë a ju shumë të largët, njerëzit kanë me shkru që dhe honë njeri ju duke me ndu që me teknologjia informative, letësve jetën e vetë, faktikisht, e shka tre jetër e vetë. Këto rjetë të tjera sociala i përdori heq? Po, i përdori Facebookun po i.
Faleminderit shumë. Faleminderit juve tëm. Mbar, kalofshi mirë. Përshëndet të shokët. Jemi live programën Gjesit të vëne. Kalofshi mirë. Qytetarët të janë të interesu me di cëllë televizion. Është është televizioni ma i ri në vend të vëne. Mirë më Gjesi. Si jeni? A keni pushu? A jeni zgju? Apo më të regon a ki TikTok? Përna? TikTok, një rjetë social ma i ri. Kom, po. Apo të pëlqen që ka po postojnë video e gjona tila? Po, unë e kemi interesu me bisedua. Me mu si interesu me bisedua? Jo, ty, po, fare se vrede. Kom një varu mbi. Por rjetë social, a i përdojnë. Pali më ndere shumë. Ke pak interesu, pak edhe s'ke. Po, besoj që pjesa TikTokut si pëlqaj heq. Gjithë se se. Mirë më në gjesi, shpejt një pytja, a ki TikTok? Jo. Po duk është tipi TikTokut, po najse. Ska TikTok. Gjithë se se. Mirë më në gjesi, s'pa pengojmë telefonat një pytja. Më duke s'pa telefonat heq, po vi që bëkë që po telefonon me dikon. Gjithë se se. Në regullë se, kur është kjo pjesa TikTokut pak e kanë ma problem, po na po provoj me marë dhe qytetarë tjerë, për ndu shumë kam, ko gja video që postoj. Mirë më në gjesë, si jeni, si kaloni, si shkoni. Qëfar silje këmë bëhë kështot. Bërë ma e lodhat në orë në pak, ma ka dalë, ta shimë i nërhije. Mirë më në gjesë, kohëna, hajtë të regom shpejta ki TikTok. Jo, më qëfar t'jo, se s'më pëlqen. Ska TikTok, bërë më s'ngoj se për ngote paskan. Ja i kemi këto 4 meq, nuk e dija janë familjara, po jo një pyti shkurt, a ki TikTok? Ska, s'pesoj që. Një pyti, një gjonë, se kam ka të shumë të rinë në kamera, a për më të regon bërë, hajde bëjna bashkë besedim. Përderisa në dina vjen një djala të, njo me Syza, nej, njo kënej, po asë njo nuk nëllët. Hajde! Mirë më në gjesi, apëm të regon, a ki TikTok? Jo. Ska TikTok, shumë mirë. A të pëlqen? Jo. A shë dojmë bërim një shkall tjetër? Mirë më në gjesi, shpet një pytje, apëm të regon, a ki TikTok? Nuk i po. A të pëlqen kështu TikTok? Sa e përdur TikTok? Ska përgjigje. Shkojmë edhe pak, ecim, përgjigje interesante këto meq, burimi le t'i fokusoj, përgjithsi njerëzit. Pa dalje me, gjyra e ku që shumë në gjanë, është e veqa mirë më në gjezë, a, dzuna të e këqy qa qikën. A ke e mira? A, dregon, a ki TikTok? A, jo, jo s'kam TikTok. A t'pëlqan? A, jo. Jo. Por jetët sociale tjera? Ok, për qaj e qika, se të zuna të e këqyshtë, të këti kryta. Vëram ne asë kamire nuk e posë se ke i fokusu me këqy qatë qikën. Po gati ka pëlqy. Ok, vazhdojmë edhe pak, nuk e di që shemi me kohën, besoj kemi edhe pak kohë, deri në përfundim të kësaj lidi direkte. Mirë më në gjesi si je, apëm të regon a ki TikTok? Jo. Po kështot, a ke ndëgju për TikTokët sirës? Jo, fandë. Okri. Qika besoj që mjafton se pak edhe interesi qytetarve nuk është i mirë, nuk e di pse, a pjesa TikTokut apo qka, por gjithse se unë besoj që është mirë me përfundu këtë lidi direkte, besoj i morëm pak e heq se po mban që dike pjesa e TikTokut edhe që nuk kanë TikTok edhe pse një dërit e thash sociali që po përdurët mas shumë ti, po shumica i kanë të letë me Facebook e kështë së kam rjetë dveçan të TikTokut. Ka që nga këtë lidi direkte nëse keni diçka më pyt, qika? Jo, faleminderit që më erdhën, na u kënaqëm shumë këtu në studio, edhe me atë humorin tënd që e ki, edhe unë e besoj që krejt kanë TikTok-a. Gjeri, veç pak pës diqka. Po. A ki TikTok ti me Irzën? Irza, se di, s'kam do gëtë. Unë kam TikTok, po kështu e mbaj vesh me të përcjell ty edhe ata që i kam kështu në listën e following, po nuk postaj. Okej, faleminderit shumë, ka që nga këllit e direkte të më të nga onë. E kemi edhe një përshëndetje prej... Po, patëm një përshëndetje ma speciala, përshaj se onë e s'kom si mbrapa me po. Të më të nga onë, qika, shimë në studio. Të nga një qime, sëresh. Ka shumë, një lidi direkte shumë e kënë qme qashtu që shi realizën Erdonita, edhe e shë të nuk e dhe përgjigjën aki TikTok. Që ti me rrjetë sociali i pak? Unë jëmë njëri ma antisocial në ndo këtë. I përdori të gjitha rrjetët sociali e mirë po me një kohë te për të ku
fizuar. Më thonë screen time telefon e kam 2 orë për momentin. Kështë e lartë rjetët sociale. Nuk po du me ime këqyrën sa e kam screen time në telefon, kështu që po vazhdojmë. Screen time për gjitha ata që jenë tuna për cilë për momentin, është po. Koha e qëndrimit në telefon që këto teknologjia e re e tregën. Unë e kam 30 minuta. 30 minuta. Sa orë e 30 minuta? E tash kjo mbe, kjo që nga e mirë me realizu vuksa ose një story rrëth kësoj. Po me që jemi tek vuksat, erës të veç se i paralajmëruve para se me u lidh me Erdën edhe paralajmëruve një tim shumë interesante. A besoni në një shoqëri mes një vajze edhe një djali? Se gjithmonë të na ekzistojnë ato thashe themet ose ato paragjykimet që në momentin e parë kur shihesh në pranin e një qune, patjetër që je në lidhje me të ose që nuk mundet me ekzistua me ndonë ti që ekziston shoqënia mes një djali dhe një... Po, pa tjetër, kam një numër të madh të shokve, kështu që nëse... Edhe, edhe mendoj që janë shoqëri shumë të mira, kur janë dy gjinit të kundërta, është një lidhje shumë interesant se është dalëm shumë prej dy shoqeve ose kur je me një shok, edhe unë e kam shoqëni të gjinisë maskullore edhe e din krejt që më pëlqen shumë, po mendoj krejt koha kur e kalojm bashkë, kështu kur mbledhemi është kohë shumë e mirë, mëson gjëra të reja dhe mbi të gjitha janë shumë gjëra interesante që i tregojnë djemt. Kështu që për përgjigjet e qytetarëve se a besojnë në një shoqëri të tillë, e shohim tash. Pyetja më e shpesh që mujna me një është, a ekziston një shoqëni mes një djalit edhe një qikës? Sot na Madheu një angjilan dhe po dojna me ditë gjilangjit çka po thojnë. A dhe çka po thute? A dhe jo po thot jo, shkojmë. Ekziston be? Pse jo? Ndoshta me kalimin e kohës. Jo, faleminderit. Jo, jo. Po më në qish jo. Njëri me njëri. Mbarët. Po, më në të më pasë. Se di vra, ekziston të ashti, që të ashti, s'po shohum në dalim dishka. Ska sa të shëshni drejtë. Që që ke gjithë në stëmë tomë? Shëshni e sinqerë. Pond. Që që ka gjithë gjallë jëtë nusën Mitrovicë? Me shoqë që pa shoqë? Me shoqë, vetë mare në sudimi e gjithë. Sigurisht ekziston, dasë me ekzistu ata nuk njoftohën e nuk martohën. Si shoqe po, a si lloj dashuria jo? Bart pirase, mundet edhe po. A ke pas si shoqe ndryshe? Qysh jo? A i ke këshirë ma ndryshe? Si shoqe po? Ja, s'munet. Aja mundet me këshu një kohë për kosjes, me gnyë një një tjetërin, për jo. Esenca nuk është ashtu. Shoqe mundet me pas partnerin e vetë. Për një kohë të shkurt, mund t'kenë këtë shokë për një kohë të shkurt. Po për ma gjatë dohet kënë partnerin dhe do të dashërojnë me zveti. Varet për karakterit edhe për të patës. Jo, tëri kur ardhë vakti. Kështë shoqë me përshë? Ja, si më koni aty në punë, gjenerate e më koni e dëpë në të. Ja, qashtu qishtë për hëtë kje dhe vë qashtu jo. Po normal që e existan, se gjithë mërë nga dhe kujtime jetë e shoqëria e rininje që ka qenë. Po, më në e që më nëtë. Pa pos dashni simpati, diqka për të. Po, monat. A ti ke shoqe? Po, kam. A e kështu vetë si shoqe? Vetë si shoqe. A ka për përshëndit? E përshëndes Donitën. Përgjigjet e qytetarëve prej më të ndryshme. Edhe ke interesant falë e se të më të bërë. Kështu të më të ndru për kongë. Kështu e posh që edhe kishë ndalë shumë njerës në moshë edhe kënë shumë interesant përgjigjet e tyne. Disa për tyre nuk e kanë kuptu ndoshta edhe komplet thelbin e pytjes Valerines që e ka bomi, po pra përgjigjet e tyne kanë shumë unike në mënyrën e vetë. Mirë po, unë prapë, unë e thashë shumës, këtu i kemi pra një 4 kameramana, 4 persona në gjinin mashkullore që unë po du me i pyt. A besoni në një shoqëri mes një vajzë dhe një djali?
Lenti, Lenti po thot jo. Urani, urani, besoj që beson. Armand? Armand, a beson në shëshrimes? Ja, jo, beson. As keni pas shoqa? Po ne se ky shoqen e pas ka tash të dashur, Lenti. Lenti në dasë, si shoqe që tash Po ju nuk i keni fol në fillim si shoqe. Bardhi, bardhim fesho. Tu prita ta shojm bardhim bardha. Person në shoqëri mes vajzave dhe djave. Bardhin e kemi edhe të. A keni sot të njëjtë si shoqe me gruna? Që një person i sinqer. Bardha ki shoqe tash? Edhe këta, edhe këta, edhe këta kanë shoqe, po, po kanë qef kështu pak. Se në nështë a i këqyrin femrat e veta, he, me thonë qaza. Po këtu në njëjtën ku ashtë në më ndryshe me pas grua ose bashkëshorte në rastin e bardhit. Edhe bashkëshortja e ti është ndjek të momente me siguri ose ndjek ma vonë. Që i përshëndesin bashkëshorte të dashurat edhe krejt të fejuarat e kameramarëve të në studio. Kështu që... Erës kishëm kalu pak, pak edhe me portar, me këshur se qa ka tre të aman sët në portarin e të vënishit. Mos jeni në kontakt direkt me rrezet e djelit nga ora 10 deri në orën 17. Ajde të shohim pse kjo, se... Si pas... Ko ka shkru me nejnë punë deri në ora 5. Si pas sot im... IHMK-s që i bjen institutit bla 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 të të mbajnë. Mot i ndryshushë me djel e vranësira vende-vende të cilat mund të sjelin reshje shiu. Temperaturat minimale do të lëvizin dërmja 12 deri në 15 gradë Celsius, ndërsa temperaturat maksimale të ditës parashihen të lëvizin dërmja 26-31 gradë Celsius. Do të fry erë nga drejtimi veri lindjes dhe juk përëndimit me shpejtësi 1 meter për sekund. Indeksi UV do tjetë në vlerat e larta, prandaj këshilohet që nga ora 10 deri në orën 17 të mos jemi kontakt direkt me rrezet e djelit. Duhet në njëftim. Kështu që duhet me urujt sot, që është e paralemnim që edhe po protestuat, sot duke filluar nga ora 12, qytetarët e cilët janë pro për të lejuar tërheqen e parave nga trusti, do të mbaj një protest para qeverisë Kosovës. Kështu që krejt ju që jeni të interesum, edhe të lexojmë pak edhe për Covid. Sot i kemi 138 raste aktive me COVID-19. Në 24 orët e fundit janë edhe 96 dozat të vaksinës kundër COVID-19. Pre fillimit të vaksinimit në të gjitha qytet janë dhënë 1.828.705 dozat të vaksinës. Deri më sot, 822.930 qytetar janë vaksinuar me dozën e dytë. Po ashtu janë shëruar 10 qytetar, derisa numri i përgjithshëm i të shëruarve është 225.052. Në mesin e këtyre jam edhe onë. Edhe onë. Kështu që dy jemi në studio për momentin e të shohim se tashmë përveç këtyre lajmeve që na veç se i të regu me Bleretën ose krye titujve, Ludja që akome na të regu të reja të tjera ose ndodhi për sot edhe për dje. Kështu që Lude, linja është për ty. Faleminderit Erza, përshëndetje të nderuar shikues, jeni me edicionin e lajmeve të orës 9 të mëngjesit këtu në TV1. Partitë opozitare vazhdojnë të kërkojnë që bordi zyrës regulatorit e energjisë të shkarkohet. Të ftuar në emisionin Këndi Debatit, deputet janë nga radhët e LDK-s Hykmete Bajrami, thotë se njëta nuk do të ndodhë. Në anën tjetër, deputetin nga PDK-ja Ferhat Çala, thotë se VV ka gënyer, pasi vendi nuk është përballur me krizë energjetike. Pas vendimit të vërtetuar nga gjykata apelit për blokimin e tarifave të shtrenjta të energjisë elektrike, opozita po kërkon shkarkimin e bordit të zyrës e regulatorit të energjisë. E ftuar në emisionin Këndi i Debatit, deputetja e Lidhjes Demokratike të Kosovës Hykmete Bajrami ka thënë se ekzekutivi nuk guxon ta bëjë të njëjtën. Arsyeja pse s'po e shkarkojnë bordin e zërrejës është që në momentin që e shkarkojnë zërreja del edhe tregon se me instruksionet kujt ka punu. Dokumenti që ka qenë në konsultim, nuk asnjëna prej scenarioveve nuk ka qenë prezente. Kur është ngrit çmimi i, domethënë tarifa e lartë me 85% dhe tarifa ulët me 104%. Asnjëna prej këtyre scenarioveve nuk ka qenë në dokumentin konsultativ. Në anën tjetër, deputeti i Partisë Demokratike të Kosovës Ferhat Çala ka thënë se zërreja është marionete e kryeministrit Albin Kurti.
Si pas Charles gjatë kësaj periude nuk ka pasur krizë energjetike në vend, dhe se kjo është narracion i krijuar nga lëvizjavet vendosje. Pa u kësi kryministin në vend, pa i thiraj ditën apo natën, a i po intervistën edhe panelet intervistuse këta, nuk guxojnë me morë vendim askush. Vendi është peng i vizitës jashtë kryministit, vendi është peng i vendimeve të ti, vendi është peng dhe qytetarët vazhdojnë me pagu, sepse nuk është këtu. Përveç kësaj, Bajrami ende po kërkon informacion se kujt janë dhënë 100 milionët dollarë për subvencione nga qeveria e Kosovës. Si pasoj, ekzekutive ende nuk po e gjejnë formulën se kujt ja jep këto subvencione. Ndërrojmë temë të informacionit, në 23 vjetorin e rënjes së dëshmorëve të komunës Kaçanikut u përkujtuan 9 dëshmorët e kësaj zone. Në fshatin Viçec, familjarët edhe pas gjithë këtyre viteve kujtojnë momentet e fundit me familjarët e tyre, derisa të mbjetuarit kujtojnë momentet e vitit 1999 me bashkëluftëtarët. Me të gjithë dëshmorët e rënë, Kiani Guri ishte takuar maleve gjatë vitit 1999. Guri kishte qenë ushtar në zonën e Kaçanikut, ku nga kjo luft humbi vëllain e tij 29 vjeçar. 23 vjet pas ai tregon se ka trashëguar profesionin si inxhinier elektros nga vëllai i tij. Herën e fundit e kom taku ka qenë në mbrëmje, diku 20 prilli, dhe ai për qëllime luftarake, me qëllim të përsosjes së armatimit, furnizimeve me armatime më sofistikuar, me qëllim që të shkaktohen do më të mëdha armikut, ka marrë rrugën për në Maqedoni. Atëherë vetëm 17 vjeçar, Guri kujton se si kishte kuptuar që vëllai i tij ka humbur jetën. Kisha duke kthyer nga shërbimi i rojes, dhe në ato momente e kuptova që lajmi faktikisht u përflitke, mirë po aty e kuptova që kjo domethënë është çështje definitive. Në anën tjetër, i mbijetuar nga këto sulme është ish komandanti i togut të dytë në atë pjesë Janus Palleshi, i njohur me emrin Baruti. A i rëfen momentet kur ka par ushtarët e ti të plagosur. Mustafa o plagur në balë dhe në gjumë. Ate o plagu qaqeron që s'ka mujtë asë një metrë me levizë. Dhe unë e kumë botë tërheqin e ti, një 5-600 metrë dhe e kumë vendosë me një kaqu shumë vend sigur. Për ndërë të tyre, në fshatin Biqes të komunës e Kaçanikut u mbaj ceremoni për të përkujtuar jetën dhe veprën e tyre. Kemi dylla emocion, edhe të dhimbjes, edhe të krenaris. Nuk mund të afshemi se kemi dhende, nga se të kishtë në mungojnë më të dashën të danë. Në këtë përvjetoru përkujtuan dëshmorët Nazmi Osmani, Sadik dhe Qemal Gure, Sakip Hysa, Kemal Kolqi, Abidullove, Fatmir Horuni, Abdullah Baftiu dhe Fadil Bunjako. Gjykimi i Nasir Pajazitajt për vrasjen e Donjeta Pajazitajt është zhvilluar në teren. Trupi gjykuës së bashku me palë gjyqësore dje ishin në stres të deçanit për të parë nga afër vendin e ngjarjes. Familja e Donjeta Pajazitajt prej që pas 7 vitesh të vendoset drejtësia. Policët morën pozicione qysh herët në mëngjes, e numri i tyre u shtua me të afruar ora për fillimin e seancës. Zyrtarët policor bën gati terreni në fshatrin Strels të Oljet të Deçanit. Kësaj radhe, trupi gjykues në humlon në gjykatore për në vendin ku dyshohet se u pa për herë të fundit 24 vjeçaria Donjeta Pajazitaj nëntorin e vitit 2015. Me të njëjtë gjykimi, mendimin e ekspertëve trupi gjykues me pale tjera gjyqësore filluan matjet e vendit ku dyshohet se ka qenë i akuzuari. Për të dhënë konfirmimin e tij doli edhe vetë Nasir Pajazitaj. Kjerë jam ka qenë këtu i pakume parkum gjyti, në drejtim shpis tema ti. Divizja jam e prej që aty vit, kom njës me fillu kom drejtit vërreza. Në të kudeta e shqitori aty Ali Kamaj, e kom pasi s'po muj me jetë, edhe jom këty. Po për të e këtë unë, po tash me vetur shka? Edhe me vetur, kom dhe e zvetur, më shku në shpit, mës më shku në vërrim hisë. Pa shkajtë ma që kisha jonë në mizitina... Ka ke një mizitina? Jonë në mizitina. Për pjetë të drejtët e punarit pusë. Shtej punarit pusë e të varezat. 5 vende në fshatin Strels i Oljet ishin fokus për të vazhduar më pas për në bjeshk të fshatit. Kroj lajthis ishte pika e 6 në të cilën trupi gjykues me pale tjera gjyqësore zhvulluan seancën e së mërkurës. E në këtë vend 7 vite më paru gjët trupi i Pajet i Donjeta Pajazitaj. Aty trupi gjykues bëri krahasime të fotografive të vendit në vitin 2015 dhe sot. Punimet e kësaj seance po ndeçnin nga afër edhe familja e të ndjerës Donjeta Pajazitaj.
Shpesoj se kanë më vlerësuar gjitha provat sa më mirë dhe sa më drejt dhe në fund të jetë një vendim meritoj. Por avokati Naser Pajazitaj ka dyshime nëse vizita në teren e trupit gjykues do të ndikojë në rrjedhën e proceset. Për shkak të shumë ndryshimeve që kanë ndodhur nga koha kur është kryer vepra penale, pra 10 ori vitit 2015, ka kaluar pothuajse 7 vite. Ka ndryshuar shumë rrethana dhe nuk e di se si do të mund të përcaktojnë sakt se si ka mund me pru, dhe më thonë viktimin këto, a ka mujtë marrë dhe tura dheri këto. Naser Pajazitaj edhe në rritë gjykimin e 4-t e mohoi vrasjen e dënjetës në vitin 2015. Nuk janë të ralla rastet kur pjestarët e policisë o Kosovës përfshien në krimet të ndryshme, por pavarësisht kësaj njësit e qështjeve të sigurisë thonë se nuk është i nevojshëm vetingu në këtë institucion. Por, si pas tyre, kjo dukuri mund të evitohet duke forcuar mekanizmat adekuat të kontrolit. Një pjestari policisë o Kosovës është arrestuar nga inspektorati policor. Në ndyshimin për dëmtim të provave gjatë aksionit për shkatrimin e laboratorit të drogës në Izvor të Zveçanit. Për këtë rast, ministri i punëve të brendshme Gjelal Sveçla ka reaguar duke thënë se nuk do të ketë tolerancë ndaj krimit, posaçërisht atij brenda radhëve të policisë. TVN para disa javësh ka dërguar një pyetje në ministrinë e udhëhequr nga Sveçla në lidhje me atë nëse do të iniciojnë ndonjë proces të vetingut në policinë e Kosovës. Por pavarësisht kohës së gjatë, ende nuk është marrë asnjë përgjigje nga kjo ministri. E njohësi i çështjeve të sigurisë Nureddin Ibishi thotë se nuk e shet të nevojshëm vetingun në polici. Mikshyra qoftë në brenda strukturës hierarkike, mikshyra nga inspektorati policor, por edhe nga komisioni parlamentar dhe mikshyra tjera që ka rajsh policia, por edhe shoqëria civile dhe qytetarë. Mendoj që në këto, duke i zbatuar këto standarde të larta që vare prej edukimit e deri te procesi pra i punës zyrtare policor, unë mendoj që nuk ka nevojë për një veting. Ndërsa Anton Recaj nga Instituti Klard thotë se për të luftuar përfshirjen e policisë në krime, duhet të forcohen mekanizmat ekzistues që kontrollojnë punën e policisë. Është e domosdoshme që të ketë reformim të thellë brenda për brenda strukturave të vetë policisë, duke fituar nga drejtori i përgjithshëm i policisë së Kosovës deri te rreshteri i cili është në një rang më i ulët, e mos flasim edhe të zyrtarit policor. Natyrisht në kuadër kësaj duhet edhe fuqizuar edhe mekanizmat ekzistues cilat janë, përfshi këto dhe IPK-n. Këtë vit, inspektorati policor ka zhvilluar dy aksione, të quajtur Pika dhe Pika 2, ku ka arrestuar mbi 70 policë në ndyshimin për keq përdorim të pozitës zyrtare. Pavarësisht që nuk kaloi në komision, deputeti PDK-s Bekim Haxhiu prej që kuvendi të miratoj tërheqjen e parave nga trusti, duke besuar se deputetet do të mbështesin projekt ligjin, që të lejohet tërheqja 30% të trustit, sot do të mbat edhe një protest. Komisioni për buxhet nuk e dha pëlqimin e projekt ligjit për tërheqjen e një pjesë të parave nga trusti. Por pavarësisht kësaj, deputeti Partisë Demokratike të Kosovës, Bekim Haxhiu, shprehet i bindur se në kuvend do të kalojë kjo nismë. Unë kam biseduar me shumicën e deputetëve të kuvendit të Kosovës dhe kam marrë prej tyre që dakordimin që do ta mbështesin këtë projekt ligj. Jo po e shënoj që edhe pa pas emrat të publikuar ka presion mbi deputetët e majorancës që të mos e mbështesin këtë projekt ligj. Madje qytetarët që janë pro kësaj nisme, pritet që të enjtën duke filluar nga ora 12:00 të mbajnë një protestë para qeverisë së Kosovës. Organizatori kësaj proteste, Adnan Jashari, pret pjesëmarrje masive të qytetarëve. Organizimi deri më tani po shkon në gjendje të mirë, janë mobilizuar të gjithë anëtarët në grup, të cilët janë rreth 26.000 në grup dhe po thrasin shokët e tyre, kolegët e tyre që të dalin në protestë nëse sa më masovikisht. Votimin e këtij projekt ligji po e mirpresin edhe disa qytetarë. Po ç'është jo normal, pse mendoj që na ndihmon me këto rritje çmimin, na ndihmon shumë. Po si jo. Ai rriti më mora për popull. Ai nuk vote më mora. Por ka edhe nga ata që nuk e shohin të arsyeshme tërheqjen e parave nga kursimet pensionale. Po tërheqja 30% është rrezikimi i fondit pensionistëve. Nuk mendoj që është ajo e dobishme. Po ekonomia nuk zhvillohet nëse tërhiqen atë trusin. Në propozimin e dërguar nga PDK, kërkohet që qytetarëve të ju mundësohet tërheqja e kursimeve pensionale deri në 30%.
Njësit e çështjeve ekonomike po kritikojnë qeverinë e Kosovës, nuk po bën mjaftueshëm për t'u dalë në ndihmë qytetarëve. Sipas tyre po parashikohet edhe një krizë më e thellë ekonomike që do të godas vendin. Prandaj po e shohin si opsion tërheqjen e mjeteve të trustit. Lufta në Ukrainë ka shkaktuar pasojat të mëdha ekonomike në disa vende. Lufta që pëndodhë në lindjet e Evropës kanë ndikuar që të ngriten çmimet e produkteve bazë. Nga kjo kriz është prekur edhe Kosova, por ekspertët e ekonomisë parashikojnë se kriza ekonomike do të thellohet edhe më tej. Prandaj, ekonomisti Florin Aliu ka sugjeruar qeverinë që të grumbullojë rezervat dhe t'i lejojë qytetarëve të tërheqin 30% e mjeteve të trustit. Invazioni rus në Ukrainë ka gjeneruar shumë probleme edhe në disa drejtime. Duke marrë mas pari tregjet financiare, duke përfshi kurset e këmbimit, tregjet e kapitalit, tregjet e obligacioneve, po ashtu edhe po e zhvendos rritjen ekonomike të bashkimit evropian. Duhet mu leju trusi pensionar, mu tërheq, deri në 30%, as një më parë, 30%. Pse? Sepse njerës në këto momente duhet mi pas paret nga të vetit. Ndërkaq eksperti ekonomist Safet Gajaliu është shprehur kritik ndaj qeverisë së Kosovës për mënyrën se si po menaxhohet kriza ekonomike. Ai thotë se Kosova duhet të marrë shembull nga vendet e rajonit se si po përballen me këtë situatë. Nuk ka dialog të mërfillt. Duhet më thonë metodat më të mira të vendet të rajonit, si ato po i zbustin efektet e krizë sociale. Kroatia, për shembull, e ka ulë akcizën në produkte strategjike për një periudhë kohore 3 mujore, 6 mujore, Macedonia e ka bërë lëvizje tatim në vlerën e shtuar sa i përket produkteve elementare, dhe në njëtin po kanë masa pozitive sociale që pojnë mbështetin qytetarë dhe bizneset. Një gjë e tillë në Kosovë nuk është duke ndodhur. Opozita ka kërkuar nga qeveria që t'u amundsojë qytetarëve të rreqin e parave nga trusti, por nga këta të fundit nuk është përkrahur kjo ide. Për të zbutur këtë krizë, nga ekzekutivi kanë vendosur të ndajnë shtesa për 100 euro për disa kategori, megjithatë kjo nuk përshihet si e mjaftueshme nga njohësit e çështjeve ekonomike. Në muajt e fundit, inflacioni në Kosovë ka arritur deri në 10%. Shikues të nderuar, ishte kjo e gjitha që kemi përgatitur për këtë edicion të lajmeve. Bashkë shihemi herave të tjera, ndërkohë që linjën e kaloj te studio e herët. Faleminderit Lude për këtë informacionet që i dhe sot për ne edhe për shikues e TV Herët. E bashkë me fundin e lajmeve, Blerit sot i vjen fundi edhe emisionit me këtë informatat edhe këtë historit që i patëm përgatit për mysafirët e tone. Ne sëm ditën me muzik e po e përfundum me Tupana. Po patëm një laramani të storjeve me temat të ndryshme, falem për peshkim, falem për profile, patëm tëftuar në rubrikën Doki, e besoj që dham shumë informacione edhe për juve. Me mu e me Erzën, keni me u taku sërish nesër.